Më filluam. Mirëmëngjes. Janisim. Si ditë martë. Kjo janisim ne. Kjo e martë si thjesht, si ditë tranzitore. Pse? Vetëm e martë sot? Thjesht e martë. Po. E martë është shoqëruar me një plus e mërkurë në vazhdim. Mos më thuaj që dje ishte e hënë. Po. Po për dje. Ishte e djelë. E dita para shpajtë më pra. Kjo javë ka 7 ditë ndryshme e aftë të tjera. Mos e beso më deshë. Këtë më cëmë së bashkë në këtë emisë. A e madhe shtypit, a e vogël e shtypit. Romina. Si jeni mërë mirë? E pra, ne e thamë të, ne e thamë që ishim pa gjumë. Ne fillojmë direkt të qeshë emision. Unë them të ndryshojmë emrin e emisionet. Sa bëjmë qeshë me më të në. A, po, okej, po. Plotësisht dhe akord. Kemi atë mos natrojmë dhe një gjë rrugës përste. Buzë dhe qeshë me më të në, pra që. Që mos të kemi probleme, buzë dhe qeshë me më të në. Këshu është, okej. E pra që, këshu i shmangë gjitha gjërat. Arroba profesor. Thjesht po thoja që e ke thënë ti vetë që kur je pa gjumë, allakat është më shumë. A jemi gati se jemi të tre sot ti për gjë? Jemi mirë. Vetë një. Jo, për ta qartësuar se cili nuk ka fjet në shpinë e vet, ëh? Po. Nuk kemi bërë asnjë festë të çmendur. Jemi thjesht ne. Ne për festë dhe mjafton kur mendoj të zgjemi në festë, po çfarë? Ne kur na thon njerëzit që i ka për udhtime ose për anjim. Festë ose e gdhiva dje, ne kemi harru këto terma. Ti mos folte? Ha? Pse më çfarë? Kur kam gdhirë unë ose kur kam bër festë? Ti autostrada ti bën kështu. Ah, po. Shuan edhe janë udhtime punë. Po çfarë? Unë un brita në orë 11 mikrofon dorë. Sa mbrita? Kënova, marova, ika. Me fare, ajo është puna jote. E. Të mjavin mikrofonin dorë, ajo është shumë e ime, po, është e vërtet pak, po. Mund të marrë është dhe vetë në njerë, se. Jo, jo. Ska se si të tajapë tjetëri. Shumë i qartë, shumë i qartë, shumë i qartë. Tani, tani, tani. Tani. Tani e po pastaj? Si kalu dje? A, tani si kaluam dje. Imagino tani si do kalujem ne. Tani, do më thënë, ne përmbledhim dhe pyesim si kaluat dje. Që është dje ishte? E hanë, e hanë, e hanë dje. Dite dje dhe sa morën vete njërë nga ata 700 të ftuar që kishëm. A, dje ishte? Dhe u përbalëm me një lumë të ftuar që kemi po sot. Qa të them? Nuk e ndalë një dorën. Apo ti smerë nga këto dhe? Jo, nuk e ndalë një dorën. A i thjesht i bashkohet frimës të grupit. Se ishte një ditë edhe. Mqes, mirë pashë. Më po të regovetëm një episod, se episodi që ndodhë gjithmonë është... Episodi që ndodhë gjithmonë në redaksi është që ne bëjmë mbledhje dhe ftemi për një personazh që ka ndodhur diçka këtë ande, pas gjysmëore rej, ka ndodhur kjo gjëja, është ky personazh, është fix. Ishte aty domethënë, ha? Ishte aty prezent. Po kur thotë, "Ua, shikoj pak çka ka ndodhur." Ndërkohë ne këtë personazh e ke nesër. O goca, duhet ta vlerësoni, jam në kërkim të punës gjithkohës. Që je aq i fokusuar jam në të kërkuarit për punë në telefon se që zgjoj. Dhe ndërkohë, shumë e thellë. Po pse i shef me kaq vonë zyrat, se kuptoj. Ska, po e kam pas gjithë ti vogël këtë problem. Po, po. Ti vogël u rrëzova një ditë dhe më than çatë. Derisa një çova një meme dhe tha, "O po, un këtë e pash në drekë, tha." Ua, po çesha tha, po çesha ai shumë, tha, po çesha me veten time, nuk ja thosha dot juve se po plotësoni të ftuarit për emision, tash. Asa nuk i lejohet flas sikur bën mbledhje. Jo, tash. Ju ishi të bën mbledhje. Ne totalisht. Si që të humor për qeshme mu. Ne shumë serioze do qeshtim, ne të kemi. Po pra, jo më pëlqen që i di limite ku i ka. Jam dhe i drejt për drejt. Ke parë në i herë ti them fjallet shumë. Ato se dim, se qo që nga kanë thënë për datë. Ato do thë edhe unë, fakt. E shikon, kur jam dy veta. Kur i kam ra unë nga Kina? Nuk e di. Nuk e di. Kur ke vajtur ti në Kina? Që janë këto mua bete? Po që ku shkon të nga Kina? Asë jërës kam shku në Kina. Asë një? Asë jërë. Asë në do ikim si grupë, sa shrujnë në skeç. Ka në një tjetë në autobusin, në ikim gjithë bashkë. Shiko, po ikim në Kina, kam një problem shumë të malë. Që? Qfar? Që i ke gjithë të duke i parë? Jo. Qfar? Ha, ma qa problemi ke? Ka se ga Fredo në Kina. A. A. E, po e që s'na kështë shku në Kemi siguri për këtë, po...
Nu e dia ka se gafredo, nuk besoj se ka se gafredo. Në Shqipëri nuk shijon asnjë vend tjetër. Po mirë, do t'i marrim kapsulat e se gafredos me vete. Po ekspresin ai lejon në avion? Po. E do ta palos me valizhe. Ah, po mirë, atëherë se unë nuk iki pas presin. Se ta dini ju. Presi është shoku im. Ta dini ju, shoku im këtu në emision quhet Spresi. Ekspresi, shkurt Spresi. Ose Segi. Segi, po. Segua. Ose Fredi. Wow. Po, Selfo. Selfo, e mo Selfo. Kushe do kafe në para sot? Bora, bora. Unë nga ora 8. Pa. Nga ora 8. Me zi pres. Kafe në të dashur. Nëse nga Fredo nga bëndë gjithë e mirë në mëngjes. Për të hapur sytë dhe për të marë energjin. Kalese. Mirë se kajqë. Në përse ka është nuk bërë. Plotësoj fjallinë ure i lutëm. Së bërë. Bravo. Jo, nuk bërë. Ta është tukë një të drejtë. Pa ullja të pletë rëmin. Qa të keme pletë dhe mjën? Mos kopjo. Njërëzit me ndojnë këshu për shumë. Kërë bëjmë në fletë, se ne në është bërë si vesë me fletë. Po njërëzit kujtojnë që... Ja, shikojnë. Njërëzit kujtojnë se që është lezojmë në këtu. Po të lezojnë që këtu, aqë më tepër që... Urdo, e dashtun. Ja, duhet që të regohin të fletat dhe dhe ditë më parë. Po. Shohim ca video. I shohim. Je duke ufuar edhe me njëherë, pas taj pa fjetë e tjetëri. Po. Ustimi vazhdo. Po, normal. Gjitha rastet. Ustimi vazhdo. Qëfar është një aksident të të ndaloj ty në ustimin të? Ja, pës ishë aksident e, ishte këshu për... Incident. Pa kujdesi. Pra kujdesi e kujtë është, hajtë. E zbresim. A, e motorin braba. E lëre. Ka ishte motor, kjo ishte dum-dum. Kush kalon i parë. Keni përë njërë gjiro me dum-dum? Po. Po, e? Po, si ke bërë t'i gjithë kjo? Nuk më kapë. Me dum-dum t'lutë. Jam detyruar njëherë që kam bërë një ndrim të gjërave. Më këje ndruar, oke. Ja, nuk jam ndruar vetë. Kam ndruar mobilit. Së zakonisht tipin mobilit, nuk i pën njeri ju si. Po, duhet i shoqëroja... Kam bajt do lapin atë. Duhet i shoqëroja për t'i quar atje ku duhet t'i këtin mobilit. Nuk e kuptoj se si mund tipin tre veta para të kaja. Tre veta para, po. Janë dhe tre burat gjërënjësht. Janë këtu. Unë duhet t'i bëja i dritare të vogël lartë, një. Në gjyre pak kogën, pak ndërri këtu. Jo, ti duhet të kesh ndërri shtrirë këshu në kërësë. Nuk në zonë. Ska që. E gjatë të që dumdumi. Po, ishte një një dumdumi vogër, i thashë që, ua, i thashë, këtu të i fusë. Atë që më deshe e bëra këtë pyetje, kemi në një titull? Kemi. Kemi. Kemi se, na, kus në arë. Dafina Zenxhiri feston ditët e fundit të beqarisë. Mikeshat e saj i bëjnë surprizën e papritur. Ja ku është surpriza, shikni foton. Ta shohim njerë. Këtë foton e kemi parë? Po. Aha, okej. Oha, dhe po e kam parë ishte. Po mjema tani që shkjo ditë beqarie me foton në Kreshnikut. Po ha. Jo, të fëtyrë të rashoj gjithë jetën. Po e pra, boca tjeshtë e kam paralajmëru që ja, kjo është fëtyrë që do shoh gjithë jetën. Dhe ajo këshu mos, një Kreshnik. A je sigurt? Mendoj dhe je. 4 Kreshnik dërko. Surpriz negative. Surpriz për të këthyrë mëndjen. Po për të më një vërtet, se me pak 4 aty. Romina, duart e tua janë gjith janë gjithë kohës, janë këtu. Ja, të shojmë planin tim, ja. Ja, shkoj pak, lirë pak. Dhe Romina, jepi pak drejtim. Po, jepi, në nxirini dhe ju. Po, shumë brapa, ose... Shumë këmë shumë. Ose pori këtu që më së po dhe... A shumë mundrim gjithë. Po, në shkonë. Që po theshnim, pra. Do finës, i quan Kreshnikun. Tani unë, kër e ledzova si lajmë fakt, edhe shash, i bëjnë shoqet surprizën e tjere tjere. Unë mendova, ku se di, kanë quar një 4 quna, këshu, ke parasysh me të patë bukur. Për të bërë këtë surprizën e beqaris, pra si që bëjt gjithmonë. Pse, ashtu dhe zbara kam të gjuar të ka rinjë. Po, kam të shokun që kam vestu beqarin. I qënë tja ti të festin? Jo. Jo, unë s'kam qënë. Po, i kanë qënë. Por, e di shumë mirë. Po, më tha një shoku im që ishte. Po. Jo, jo, s'kam qënë vërtet. Se ti shaj qënë nuk... A të i tjetë. Se kam problem të them. S'ke qënë asë një fest beqarin? Jo. Jo, po se jemi të rinjme. Jemi të rinjme. Po, më shumë mirë. Më të ke shokë në tjetër.
U fejua, një shoku imi u fejua dhe mendoj vitin tjetër ta bëj një fest beqarie, ja aty po. Po, aty do jem. A sa mirë. Madje do organizoj vet, imagjino se mund të jetë një fest beqarie të organizoj unë. E po, dështuar, më por ishim tek Dafina. Presoj që ajo vajza tjetë duke dëgjuar. Po, ta fshi numrin nga telefoni dashurit vetë. Jo, jo. Jemi në konsensus, Julit përshëndes. Pra, ishte ku nga siklit. Pra, mos jep një ide negative që me më gjesë, gotës. Ne jemi organizator. Po thonim, pra. Pesa bisharisht. Që, Dafina si bën këtë surprizë. Po. Tani, më falë pak. Unë prisja ti ishte ndryshe. Ju e prisni ti ishte ndryshe? Jo, pse? Jo, është tipike. Fiksa jo që duaj. Madje kishte bërë edhe Kreshniku një status, se shtoshte me zi po pres. Pse edhe ai ka bërë fest beqarie? Jo, po se mbaj mend. A, ba, ba. Qa me zi priste ai? Ti sponin shokët me ftyrën e Dafinës, se sa ashtu i bie të bërë, të bënin njëtën fest. Jo, jo, ashtu. Mendova se po t'ju ajepja si indicje, do ju kujtoj juve. Po, jo. Ndërkohë, kur e kanë lënë ditën e dasmës, dini që? Për këtë na përgjigjet vetëm antivrapi. Do t'i bëjmë telefon antivrapi? E dasmës, besoj. Tani, kështu dasmë si Dafina s'kisha pa në i herë, bërë një ceremoninë, tani bë fest beqarie, dasmë. Po, bërë celebrimin, pra. Në basi martohet, bëm fest beqarie. Ka njërës që bënë celebrimin edhe pas dasmë, edhe pas shumë vites që jetojnë bashkë. Ajo ka bërë celebrimin të parin. Po, ajo ka bërë si funksionon. Dasmë në fund. Bërë celebrimi, pas të bërë dasmë. Celebrimi duhet pa tjetër që tjetë fest, apo mund shkosh edhe thjesht për firmosë? Po, mund shkosh edhe thjesht firmosë, është edhe... Yes. Danca lë kume për të dajë. Që nga dakord për feste? Jo, ashu për që feste. Për festën e ceremonisë të celebrimi. Jo, jo, dakord. Muzikanti e fundet. Gjitha gjerat vetëm lek duon. Kër vje punat e unë, o celebrim, o dasëm. Jo ty. Dhe përshë të kur të bërë festat e tua, përshë të deshtash dasëmët e tua. Të mija, të qërë dasëm, orkestrën e kam pa lek. A, ashtu, ja. Aty e kam pa lek. Edhe filmimin e kam pa lek. Dy gjera që i kam zjedhur. Dy gjera i kam zjedhur. Tani, qatë ti bëj që nuk e gjej do të ushqimin pa lek? Se gjedhe ushqimin pa lek, dhe ishte perdi. Po, do gatuar në gjithë, bashkë. Aha, mirë. Nga duart e mirës, nga duart e ketit, nga duart e selamit, për pasit qëri. Gjithë, më nga gjithë. Nga duart e mirës, ketit e gjithë tyre për ftyrën e rejtë, më punë. Po, vashmi të se e bërë gjitha falas. Po, të e, që të bëmë? Kokra kur namësit, pas kështë. I meritoj. A i këtë ka ëndër njëtë. Eshtë dhe që falas. A tyri. Po, këtë falas dhe t'i japim pa bërë. A, qar jetë, mor, qar jetë, si në për filma, heror. Ta një mund të zgjohë, zgjohë të. Zgjohë të mëndu. Ishtë t'i zgjohë të mëndu. Beti t'u dhe qëtë. Kaq ishte, kaq. Tjetri. Tam 7 sekonda, shikoj në. Next. Fero deklaron se dëshiron të martohet me shumë gra. Është diçka që më lejohet. E, po tani. E i lejon fejë. Tatuazet i fshiu, këngët i fshiu. Gjitha i hoqi, tani. Gjitha i hoqi, e shartë. Gjitha pra, nga jeta vjetër. Dhe do të martohet me shumë. Nga jeta, orë minë nuk e të... Orë se majtë, do të që është gjithë. Kërë shokë të të... A di si më vjen? E, sekund, më vjen që të shohë gjithë kohës të skenën si që ka pas qenë. Po, shohë uri ishtë ty pak divanin, shohë pak së. Ja, ja. A, ashtu. Bukur. Rirë hatër në minë. Tani zbesoj se do më kapë më. Nuk ka pas tapetin aty ku e. Provoj pak adi, planin e rejtë ju të më pra. Jo, jo. Bëj këtë, si bëj kjo? Se i latë gjitha i? Po, ishte fix kjo pra me ujkun. Edhe, pra, se i latë gjitha i tani, që të martohet me shumë gra? Mu kjo më shkoj mëndja, po them të vërtetën. Tani, u të se ku, nejse se, zdo atë hyndë një këshu bisede nga këto pa krye, se aje pati një martes. Po, dhe me sa duket i pas ka pëlqyër, se së qënur i një martuar. Shiko, fakti që vajza më mosjet e dura, nuk do të thotë që ti nuk pëlqen jetën bashkëshortore e martërsore, apo jo? A i mati a i që pëlqyru, sa që do shumë gratë. Nga që e ka lesë të sfidë. Nga që e kaloj si sfit. E kaloj me një dhe tha tani, tha, unë kur e kaloj me një, e kaloj dhe me kapë. Kur e ndrit me një, okej. Po. Kaloj e zërë? Që i të lutem që e në këto për hirë të fejsë, unë të martohem, se kjo është të turpshme, pëstaj, se kemi folën e... Dhe i se mua më pëlqenë lirit e njëri. A, të se martesën dhe... Jo, jo.
të pëlqejnë lirit e njeriu derisa të prekin ty. Po, pa tjetër. Po, pa tjetër se kjo është drejt kushtetuese. E, jo, jo, e vërtet. E drejt kushtetuese. Unë nuk mendoj se ligji do t'ja lejoj, për shembull. Po, pa ligj. Po s'është e thënë ti është e celebruar gjithmonë kjo. Pra, nuk martohet ligjërisht, martohet vetëm me një ligj ligjërisht. Të tjerat pastaj nuk martohet. Po, ka ligje në fjeshtë kanë shtëpi. Më pëlqen kjo që, o, zot, puan policia shtetit. Jo, po tani ne po themi se kemi parë raste të tilla në Shqipëri me ok. Po pikërisht nga ato raste u mosh kas që bën një debat, një diskutim dhe që u morë edhe vendimi më pas për martesat. Dihet edhe kjo, por sa respektohet. Diti raste në Shqipëri të tilla? Jo, jo. Ashtu. Së më tregojë. Se thash në se dihet, ai sill në studio. Jo, jo, se na vjen policia këtu në studio, pasaj vazhdojmë. Ica frikat. Vazhdojmë, me policinë s'ma më banë mua. Shtiri për burg. Nuk me ecën, edhe burgu më duhet. S'mund t'a besoj as vetë, këngëtare e shqiptare bën një hap të guximshëm. Hap llogari në OnlyFans. Po pse se... Baby G. Po. Pse nuk e beson as vetë, se vetë e ka hapur llogarinë? Po. Mos e kanë bërë surprizë. Jo, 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 vetë e ka. Surprizë me fotot e veta. E vetëdijshme. Jo, ndo. Kan hap llogarinë dhe i kanë thënë urdhro, tani mund postosh. Po që jo, e ka hapur totalisht e vetëdijshme. Çfarë postojnë këta në OnlyFans? Se janë bërë shumë kurioze. Po, keni parë ndonjë? Loj Mulani, kështu. Po, gatime shtëpie. Po. Jo, më shiko, vetëm për ta sqaruar, se kur përmendet OnlyFans, të gjithë mendojnë që ka një content eksplicit deri diku. Por shumë vajza të showbizit thonë që nuk është e thënë, thjesht janë ca foto që duat i shohin vetëm fansat, jo të gjithë njerëzit. Pra ti duhet paguash për ta parë Baby Jean. Po, do ta meritosh. Për të parë një foto që ajo e ka dhe në Instagram. Jo, pra, se aty është content tjetër që nuk e gjen në Instagram. Pra çfarë contenti? Një foto e saj shumë e bukur që ti duhet të paguash për ta parë. Në rroba plazhi. Thjesht ka dalë ndryshe tek OnlyFans, ndryshe ka dalë në Instagram. Po, është këndi tjetër mbase. Po, edhe këndi që është në OnlyFans është fiks për të pasur. Këndi gjër apo i ngushtë? Po, duhet të paguash për ta parë. Po. Duhet të paguajmë. Baby G, unë e pash që dihet tani, jo llogarinë. Artikullin. E thash po të shnet shpati. Shpati. Po ha. Shpati se do më thënë, nuk mund të besoj atë zvetë, si bje, ka kapur adrenalina e ka bërë për momentin dhe pasaj nuk e beson se qëfar bërë. Ka fëlla njërë është të hynë të kakaun të saj. Tjeshtë ajo ja ka ditë vlerat vetës dhe ka thënë, pëse gjithë ta njërës i më shojnë falas? Po. Paguani pra. Fri. Sa paguet për të parë një foto në OnlyFans? Ta dhja unë. Shiko, si e zgjuar djali, e zgjuar djali, ka që djali jo. Sa paguet në tha ma. Me ndolla se zura ma. E bëri nga ti grebin, ta ta kapi erë këta këtë peshku, no, falem deri. Oh, sa krenar jam. Ne ishte, unë kam lezuar që ka... Jo, nuk e di ta dhja të thotë. Ja ta them unë. Ka variacionet të ndryshme, që mund të shkojnë nga 50, 100, edhe më lartë. Muaj? Jo, më për një foto. Si në muaj. Si për një foto. 100 euro sepse ke foto që hapen me këshu, me... Romina, po po. Ore, këshu më kanë thënë. Këshu të kanë thënë. Edhe hap një foto, një nga të foto. Po pra që të hapësh një foto, e di që duhet paguash. 100 euro. Po si e kupton ti të foto të shqipo, se mund këtë një foto... Foto me libra, për shumë. Apo është abonim komplet në llogarinë e kësaj. Rej si është. Ore, i pyeta të shoku që ta pranë. Deri këtu nuk e di lalaj. Kaq dinte lalaj. Po mirë, kaq bëre çaj. Shohim artikullin tjetër dhe mund se Oh, Gaspaja konfirmon ndarjen nga gruaja? Po përflitet shumë këto ditë të fundit, një ndarje Gaspajës nga gruaja e tij. Duke kanë bërë një çek edhe nëpër Instagramet personale, fitet që nuk kanë më fotot, kanë hequr një pjesë të fotove së bashku, njerëzit nuk po i shohin më së bashku, pra nëpër rrugët e Tiranës e tjerë e tjerë, tani ka lindur kjo gjë si teori konspirative, që mund t'i ndarë të dy së bashku, por nuk i dihet, pra nuk ka një konfirmim zyrtar. Në fakt është një prej një ndër çiftet që është diskutuar disa herë që e pra se kisha si deja vu gjithë historinë, po.
her pas herë ndodh që të kenë, sepse nuk kanë shumë foto bashkë as të pasqyrore. Dhe ndodh që ti kur je personazh publik, njerëzit të kërkojnë që ti të hedhësh foto me familjen. Bazohen aty pra për të marrë të reja të fundit nga lidhja. Momentin që nuk të shikojnë që ti poston, thashë diçka kanë këta, ose kanë një krizë, ose kanë një ndarje, ose kanë një periudhë jo të mirë, që kështu, por besoj se këtë herë mund të jetë pak më ndryshe se herët e tjera. Janë treguar shumë të kujdesshëm djegës të dy palëve që kanë hyrë në llogaritë dhe kanë parë që as komente, as foto, as ndjekje me njëri tjetrin. Janë bazuar edhe gjatë verës për faktin që nuk është se ka pasur le të themi shumë postime të tyre së bashku, nuk ka pasur njerëzit nuk i kanë parë nëpër plazhe të ndryshme të Shqipërisë, sikur kanë qen... parë gazin vetëm. Po mirë, po mirë, pra, se gazi ka qenë edhe me tur. Absolutisht, por po flasim që të paktën ku janë bazuar njerëzit. Tani, kjo duhet shpjeguar, sepse kanë qenë këta një çift që në fillimet e tyre postonin shumë apo kanë pasur të njëjtën linjë? Është shumë vërtet, nuk kanë postuar. Atëherë, s'besoj të ketë një gjë serioze. Por njerëzit thonë tani që pse, për shembull, i kanë mbaruar me çiftet e tjera? Po kë gazet. E ç'a bën? Po, hajde merremi çiftet. Shojmë kë ndjek, kë nuk ndjek. Po, kë gazin nga bëhet. Dhe kanë parë një fundjavë të bukur edhe kanë thënë që më po kë që bën kë nga Livadis. E se do më vinte keq nëse do ishin dasër. Duken shumë bukur, shumë, shumë simpatik së bashku. Shumë vërtet. Okej, okay, shpresojmë që të mos jetë vërtet atëra. Ecim. Të tjetri. Prap çift. Luizi për Kiarën. Nuk kam parë kur grua më të bukur. E shohim pak atë foton se është një foto. Pra. Edhe Kiara shumë e bukur, por është Luizi shumë e dashuruar. Nuk ka foto, po. Mirë, s'ka gjë. Atëre, ai na e përshkruaj foto. Ai ka shkruar. Ka thënë në respekt të gjitha grave, ta them mos e mbaj mend përmendesh. Në respekt të gjitha grave, se të gjitha janë të bukura, por Kiara është dritë dielli, është më e bukur nga të gjitha. Më bukur nga të gjitha dhe i ka uruar suksese pra për. E i ka uruar suksese tek sezoni i ri i Portokallis. Nuk e uroi puntatën e parë, por të dytën, sepse u tha dhe u përfol që më shumë mundësi Kiara nuk do të dali për shkak se Luizi është dënuar po përflitet ende. Dhe duke qenë se u sulmua në një farë mënyrë si figurë Kiara, ai i dha këtë lloj mbështetje dhe tha suksese vazhdo, ti do shkëlqesh dhe ti je dritë dielli e më e bukur se. Ka pasur si duket komplekset e veta për të dalë në një situatë që nuk ka qenë fort e lehtë për ata si çift. Ndërkohë në Luizin po shohim gjithandaj në Kosovë. Po pra ç'a po ndodh me ecurinë? Pritet vendimi i gjykatës, duhet jetë vendimi i formës së prerë, pra nuk është një vendim i formës së prerë në diënin tim. Po. Që kështu do pritet, besoj se do të ketë edhe një seans përfundimtare. Nëse me këto dedikime që bën Luiz na preve fare tash do i çojmë screenshot e këto mesazhet e tua. Pse e sollëm këtë se imagjino të fillu gjithë të digjur Romina tani të gjithë. Ja, e shef Bora për shumë dhe mbante mend për mund që ai kishte thënë. Po. Sepse është impresionus. Ke çu në një mesazh besoj. Jo, ishte ma di ishte një mesazh që më erdhi. Ah, omëlsi. Ah, pra, fix. Ecë të tjetrës. Ecim. Dikur të martohet në duke të shpim nga gjithë të histori. Mbaruam. Mbaruam, ka që ishte. Apo mirë, mjaftu. Gjagjëza, ecim. Bob. Që ka ndodhur me gjagjëzën? Na rikujtoni gjagjëzën e djeshme Tironse, që unë dhe Bora nuk e gjetëm, por sa pash edhe në rrjet njerëzit nuk ishin ndonjëherë të komentonin. Me sa duket, nuk kemi shumë djegës Tironse në faqe. Jo, mendoj që edhe e kam menduar sikur s'do ta gjejmë për shkak. Po e pra, se duke e vështirë. Po shirët e bletëve ose ojet e mjaltit ose shej gathot Elona Troci. Ah, bravo Elona, e ke. Bravo Elona, e ke gjetur, Elona, bravo. Përshëndesim, bravo. Bravo moj vajzë që e ke gjetur se nuk din. Kur ne tham e dëgjuam nga Reçi ta shej gathën, po ç'është kjo? Po ti e po ç'është kjo apo? Je, e lumturou që të kam mbështetur Elona. Faleminderit Elona. Pis Elona e gjete, bravo. Si pis Elona. Pis. Pis. Paqe Elona. Më ndihmove. Ecim të tjetrit. Ecim, e shohim pak çka kemi. Vëmendje. Futet në mes, por nuk lëviz. E ishte. Jemi, transmetimi jemi po. Goshta, futet në mes, po nuk lëviz. Goshta, në mur. Jo.
Futet në mes, por nuk lëviz. Futet në mes, por nuk lëviz. Po shkoja unë nazë. Si thot ai enigmat e Batmanit. Riddle this, riddle that. Pikpytje gjithandej. Thua kjo pak të në. Në fillim i kishe më të lezetshme, gjenim. Po tani kam fillu, kam kontentet huaj. Futet në mes, po nuk lëviz. Qa futet në mes, më bora? Qa të shkon me indje? Po s'lëviz. Në flashu naza, po nuk më ditin e logarit. Po nuk lëviz, kjo është gjë që... A ty mba unën, e nuk lëviz. Në qartë. Se shfare, po në indje. Nuk lëviz. Na, edhe njerë, për gjithë ju që po në ndishtë, putet në mes, po nuk lëviz. Nuk lëviz. Rivsh, më vënd. Fusha e orës, numrat e orës? Sa të s'lëvizin, lëvizin akrepat. Ua, jene në atë mënë, zonë. Po pëse e mërë përëndi? Përëndeshe bukuris më je. Sa e shionë këtë moment. Atëherë, na i shkua një përgjit Instagram, Facebook, TikTok, letra po shdera, i dini ju. Okej, okej, u dorëzuam. Po dorëzuam shumë shpesh, bora. Mendoni, dërgoni përgjigjet tuaja. Ecim te tekstet. Edhe Kartagjena. Ajo, jo. Një letër po shdi. Ajo, jo. Ajo, sot e dorëzoj stafetën. No, no. Ajo, jo. E dorëzoj stafetën sot. Nuk kam për të lezuar. Pse? Jo. Se që ka kjo? Që ka kjo zotrejt dhe të vete? Dohet kjo? Jo, po të përshtate ty më shumë. Mos më hajde mrapa. Oh. E. Oh. Tu ka hek ty maska. Oh. Eh, oh, premtimet thata, oh, oh, jo bre, nuk ta falja, oh, eh, oh, hajtë gjithë bashkë, mos më hajtë mrapa, e morë dhe vesh, oh, oh, Oho! Hajt, hajt, dilim për jashta. Pute, po thash. Heku, pikuj, napihan. Lot krokodilit o gjan. Dokesh i omël. Po dole pikant. Dashni me fal. Edhe mos fullirat. Kishe ti qenë sa ignorant. E kuptu që thash? Jo. Jo, s'ka gjen. Edhe njërë këtë të fundit? O. E. E. Oho. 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 Sa bukur, në mbani pak plan të madhe dhe njërë rigje. Edhe njërë të tre bashkë. Pa tre, cuatro. O. E. O. Kjo ishte. Nuk e di, vetëm ti thua më pasirë më të tjerë. Vetëm ti mund të interpretosh. Si ishtë në të dy vargjët e fundit? Po. Dashni me fal edhe mos fullirat. Jo, jo. Kishe ti qenë sa ignorant. Kishe ti qa? Kishe ti qenë sa ignorant. Kishe qenë ti sa ignorant. A! Kishe pas qenë, do më thënë. E Prishtinës të Kosovës ke filluar të përdojë shumë. Edhe e kupton shumë. E. E, oh, e. Stavo, as dorë në majtë. Nuk e kam gjukur këtë këngën. Asun. Kushe të dënë, jo. Karmën, se këti gjutë? Jo. Ajde, vjeni që Karmën. Ajde, ajde ja. Ajde, rrgja. E. E. O. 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 Që ditë me këtë? E, jemi pik. Zotë, Melinda, Melinda. Se bukur, Melinda. Karma. Jo, me të vërtet nuk e kështë të gjuar asë njështë. Asun. Që ditë ishtë, por? Kjo ka miliona klikime, jështë e këni të gjuar si këngë?
Ça bëjmë ne sa të prapa mbetur apo sa shumë, shumë. Ose prapa mbetur ne ose na mashtrojnë ato klikimet. Jo. Dy janë zgjidhjet. Fal Zotit që kemi, ha? Mos fort klikimet. Ça halli keti me klikimet e këngëve në YouTube? Po unë nuk blej zemra. Ai s'ka shumë. Unë nuk blej zemra, unë ato çka kam, ja. Ja. Unë nuk di, po kam një këngë të preferuar këtë ditë, që nga fundjava. Cila o kjo? Matolare, nuk e di, nuk di. Edhe se regjia kur të mundeni ta keni si këngë, se është e preferuara ime këto kohë. Ta kemi me gjithë pamjes, ajo pamje është priceless, kështu që. Po, po qenë rei në led, po. Jam ende në loj Top Boy, Bad Boy dikur, sot ende në led. Jam ende në loj. Top Boy. Reizi është se nuk do i shkonte ai shumë repi. Ka humb kot gjithë jetën. Po, ka bë lajme. Kot ke bë lajme. Ma fal kështu do thonë edhe për ty. Po. Se ti për imi time je njësh. Jo, ne ja kemi thënë gjë. Kemi thënë. O zoti mat, na vendosë në led. Hajde. E, pas kjo. Amo stil doi top boy, e kom një vizion shajtë. Ose futeni full, futeni full në ekran. Stili me big toy, edhe ku kom qep fi, kom qep big boy. From big boy to big man, nuk kom pasen till kem the big gang. Sa vështirë për mu moj peng, vetëm po i kujtese me një tren. Tune tune kom kom flow kom klas kom bas. E, për qiko, ka marrë një viralitet të këmë gjithë zaton. Kom këtë ju në grapoj mas. Estra që kom bo kom kas. Ako të da bukur, a. Kam vesh staf. Kujtese për shilë shqë qaf. Mirë, oke. Cja gjaj i vo në zirë qas. E do një mi që klipi regjia? Nuk ka problem, nuk ka problem. Do kemi mundësi ditën në vazhdim që ta shikojmë edhe klipin, se do e ta komentojmë të lutem, do na i gjesh të tekstin, ta lexojmë që ta mësojmë. Ua. Kam dy tre reshta ta këndojmë dyrtë. Ai jam ende bash me Reizin. Kam thënë Reizi që nesër pran. Nesër. Nesër. Nesër? Nesër. Bacu krymë, bacu kry. Ja, marrë muhabeti. Tash dio. Hajde tani. Super. Hajde vazhdojmë tani. Jo tani pritse. Harrova është moment serioz këtu që prezantojmë ftuarit, do bëja. S'ka gjë më vonë. Tash do thoshë i vogël. Po mirë mund të thuash. Se bi nuk kam vagabondi la gjesëm. Ai zoom. Jena vogël shtyp butonë. Tani ke ndonjë interes për të ti prezantuar të ftuarit, të paktën të ftuarën e parë? Ose do ti prezantoj të gjithë? Ju takon shumë për të bërë. Ore, njerëzit janë shumë kurioz të dëgjojnë në prezantimin e të ftuarit. Sot do i prezantosh të gjithë. Ne dorëzojmë të gjithë. Ti ti thuash mos i prezanto me emër mbi emër. Prezanto vetëm tematikat që do të flasim në emision. Jo, jo, e bëjmë shumë me pyetje përgjigje. Sa shumë pëlqen mua. Po mirë, ku kemi të ftuarin e parë? Drilona Ndrevataj. Çfarë teme ka? A infeksionet urinare gjatë shtatzënisë. Ja, shikon shumë mirë përgjigje, pse kishe frikë. Vazhdoni ju tani, kaq. Paq, unë se un pa taksin direkt. Tani, ato të dy gati janë shumë mirë. Ne takojmë çdo ditë pas emisionit. Wow. Ne jemi duke dalë nga emisioni, ato janë në përgatitje. Po si do na vinë ne vato? Në përgatitje e tyre në redaksi, se pastaj emisioni është janë, çdo darë. Janë tre. Janë dy mo, e tre, ka drejt. Tani janë tre. Po, tani janë tre, e vërtet është. Po ne... Kam pasi janë gjada, tani u bën tre gjada. Aha, janë bërë tre. Janë bërë tre veta në prezentim tani. E, kuptuat besoj, Francesca Hysi dhe Delinda Disha do t'jenë pas pak. Pra folë për emisionin, suksesin e ti këtë sezon, por edhe për pushimet e tyre, ndryshimet njëtë në tyre, sepse Francin tonë e kemi në pritje të ëmbël. Po, fantastike. Dhe ka pas një verë plot lajme. Po, dhe ndërko... Më të që gëzon për Francin. Po, kalon aty në kështu. Me të drejtë, me Zotit, se ka marrë edhe një supernur. Dhe po, ka një gjë, Francis, do ta themi edhe live. Ti ke qenë gjithmonë e bukur, po ke shtatzënjet ka bukur. Një nur që çto do të them. Është nuri, po. Dhe ti kemi gocat pas pak. Do të pyesim Delinda ndërkohë, nuk ka hequr dorë së postuari video pafund edhe gjatë verës. Ka pas një verë fantastike, fantastike pushime. Na ka bërë shumë zili, qoftë edhe nga pamjet që ka nxjerrë dhe pushimet që ka bërë me familjen, por edhe xhirot me motor. Edhe videot me tematika shumë të veçanta, personazhet që ka imituar është thjesht fantastike. Ta kemi pas pak në studio, bashkë me Franceskën. Pas të pas, po. Do t'i kërkoj Delindës me që ishim atje, do t'i kërkoj Delindës të preferuar në time. Kush është tu atje? Së di.
Orinda Huta. Fantastic. Belinda Disha, kur bën Orinda Hutën, thjesht mund të mbyllni syt edhe... Ku mendoa si të Orinda? Po, dhe unë... Po, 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 përgatitesh nëse po në dëgjon. Më pas, që do flasim më goca? Më pas, që hajde ri, hajde... Hajde ri, që do kemi më pas? Anora Kroj. Po, për që do flasim? Për emocionet shpërthyset e fëmijët. Si ban më ndrejshë. Po, e do me pyte përgjigje, shketë të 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 metodat veçanta si duhet të reagojmë në momentin që shikojmë fëmijët në shpërtimin e emocioneve të tyre. Çfarë duhet të bëjmë dhe çfarë nuk duhet të bëjmë? Që se ndoshta ne i dimë si të ka... dalim, po. Edhe unë në fakt përballem shpesh me këtë gjë, se më zemërohen një herë aty, i kap një lloj emocioni negativ që se bëj dot edhe nxefen kur janë duke bërë mësim. Po. Duhet të gjesh mënyrën e duhur për t'i qetësuar. Jo me fëmijët e vet, të fëmijët e vet. Kam diku te 15 fëmijë, po si janë të mirë, domethënë, por i kam. Po, i ke artistikisht. I kam artistikisht. Po. Jo për gjë, po kam. Dhe si menaxhon ti emocionet e tyre shpërthyese? Ja gjej mënyrën gjithmonë, në varësi të situatave të ndryshme. Nuk më ka ndodhur kurrë që një fëmijë dali duke qarë për shkakun. Ah, bravo. Po mirë, ti ke favor që ke muzikën, për shumë, ke tingujt e muzikën. Muzikën, po është dhe mendja. A, po mirë, atër, iftuar në këtë pjesë... Psikologjoj unë fëmijë. Iftuar në këtë pjesë do tjetë edhe Rej, bashkë me Anorën, që cila është psikologe klinike. Do të dy do të na jep një këshilla. Po, eksperiencë personale dhe sugjerime dhe këshillat nga psikologe. Më pas, do të kemi... Kë, Rej. A, kampion bodybuilding, Seldian Cani. Ua, nuk po lexon emrat, çfarë po ndodh? Ka një memorie të morën e kat pa parë, po. Po çfarë ka bër? A, është kampion ai. Është kampion. Dhe kampion vajë ndodh se nuk duhet të ishin dorë nga shumë ushqime, nga dëshirat e tyre për të konsumuar ndoshta edhe ëmbëlsira dhe ka qarkulluar një video e tij. Sasia e mjaltit, nuk e di se sa mjalt ka hedhur dhe po konsumonte, sepse si duket i mbaroi edhe gara. Po, përgatitja. Duhet të fillonte të konsumonte lirisht pastaj, se i kishte ikur pjesa e tharjes së trupit edhe muskujve. S'ka lumturi më të madhe. Duhet pasur mjaltin ushqimin e tij të preferuar, kam përshtypjen. Po, ore ka nevojë për sheqer trupi, për mbështirje. Pra, 16 javë duket pa ngrënë sheqer, imagjino si të duket ai mjalti. Çdo ushqim i mundshëm bot. Edhe sheqeri të duket. Po, dhe më pas ta i recetën e kujt? A, çfarë recete sot? Jo. Këtu të nive. E Makrista Jovani. Po, ndryshe ne njojmë si Alda. Alda. Alda gazetarja, që ka një pasion të veçantë për kuzhinën. Dhe sot ka vendosur që për çdo emocionat të sjellë një recetë të saj, të preferuar. Themi kështu, por që do ka menduar që tjetër pasere në emision për të shpalosur gjithë pasionin për kulinarinë. Pas kemi sot peshk koc me perime dhe sallat. E, nice. Sa e shëndetshme. Nepsi, nepsi që tani. Shumë e shëndetshme, ama. Horoskopi që sa thot në një gjë? Tani, unë them kështu, të shkojmë të horoskopi. Plani madh? O, i, jesë, se. Opa. O. E. O. Horoskop. Dashi, sot është mirë të shmangni çdo koment apo mendim që mund t'ju çorientojë. Në jetën romantike kaloni momente të bukura me partnerin dhe bëni gjëra që ju pëlqejnë të dyve. Mos u ankoni nga detajet, sepse mund të prishni mbrëmjen tuaj të bukur pa arsye të dobishme. Nëse jeni beqar, lëreni personalitetin tuaj të shfaqet dhe të bëjë mrekullinë vet. Demi, sot është një ditë mrekullueshme për të bërë një fillim të ri, pasi ju hyni në procesin e ndryshimit të shumë gjërave që nuk ju pëlqejnë në jetën tuaj, si për shembull zakonet dhe miqt. Kujdesuni për veten që të ndiheni më mirë dhe më pas gjërat do të shkojnë shkëlqyer. Në romancën tuaj mos e vononi diskutimin që dëshironi të bëni me partnerin për të zgjidhur mosmarrveshjet mes jush. Për beqarët është koha të merrni jetën në duart tuaja dhe të mos prisni fatin t'ju vijë nga qielli. Binjakët, disa çështje të lëna pezull që ju shqetësojnë nuk do të kapërcehen nëse nuk bëni diçka, por mos prisni që gjithçka të ndodhë vetë. Kujdes, nuk do të thotë të bëni lëvizje të nxituara dhe të rrezikoni në disa vendime mjaft të rëndësishme. Në romancën tuaj është koha për të kapërcyer disa probleme dhe për të folur hapur me partnerin. Beqarat shumë shpejt do të gjejnë dashurinë që kërkojnë, mos e humni guximin. Gaforia,
Mos u ndikoni nga pozitiviteti juaj i lartë dhe të bëni hapa të egzageruara. Përpiquni të mos veproni me nxitim dhe mos thoni gjëra që nuk i besoni, sepse mund të mërzisni disa nga njerëzit tuaj. Në marrëdhënien tuaj ndërkaq, në vend që t'i thoni partnerit që ju shqetëson, ju preferoni ta sulmoni atë. Për beqar, dita është ideale për të dalë dhe për të takuar njerëz. Luani, energjia që ndjeni sot do ju bëj hiperaktiv dhe me çdo lëvizje do mundoheni të jepni zgjidhje çdo gjë që ju shqetëson. Keni kujdes të mos merrni vendime impulsive dhe veçanërisht mos e gjeni veten në konflikt me njerëzit tuaj. Në romancën tuaj përfitoni nga dita e sotme t'i afrohuni partnerit dhe të flisni për atë që ju shqetëson. Përmes një diskutimi të mirë do e shihni me sy tjetër marrëdhënien tuaj dhe do ndiheni shumë më mirë. Beqarët ndërkaq duhet të dalin me miqtë dhe nëse është dikush që ju intereson, mos hezitoni që t'i tregoni. Virgjëresha, sot humori juaj është shumë i mirë dhe nuk keni ndërmend të lini asgjë që ta prish atë. Nga ana tjetër, mjedisi planetar ju inkurajon që të merrni vendime për çështje të rëndësishme biznesi që keni në pritje. Në romancën tuaj duhet të relaksoheni dhe mos i kushtoni vëmendje disa detajeve që ju shqetësojnë në lidhje me sjelljen e partnerit. Peshorja, dita e sotme është e favorshme për realizimin e qëllimeve tuaja, por stresi ju pengon për të arritur atë që dëshironi. Bëni një plan të mirë dhe mos anashkaloni për shkak të detyrimeve. Në romancën tuaj mund të kaloni shumë mirë nëse jeni të qetë dhe të relaksuar. Nëse jeni beqar, dita është e mirë për të takuar dikë që do ju bjerë në sy ose që ju ka bërë përshtypje. Akrepi, sot jeta juaj shoqërore do jetë intensive me kontakte dhe diskutime, të cilat do t'ju rrisin moralin dhe humorin e mirë. Edhe njerëzit përreth jush janë më pozitiv dhe kjo ju mbush me gëzim dhe kënaqësi. Në lidhjen tuaj jeni pak të tensionuar, prandaj duhet jeni të qetë dhe mos lejoni që keqkuptimet t'ju prishin mbrëmjen. Beqarët ndërkaq do të zbuloni se një njohje që keni pasur së fundmi është më interesante se sa mendoni. Shigjetari, dita e sotme do ju jap zgjidhje për çështje të ndryshme që kanë mbetur pezull deri më tani. Dijeni se mund të arrini shumë nëse kontrolloni pak presionin dhe veproni me logjik. Në romancën tuaj problemet që ekzistojnë ju prishin humorin, por mund t'ju duhet të shihni edhe nga këndvështrimi partnerit se çfarë po ndodh në marrëdhënien tuaj. Britsjapi, sot do keni lajme të mira pasi do arrini të realizoni disa plane që keni në mendje prej kohësh. Vetëm keni kujdes që të mos rrëmbeheni nga entuziazmi dhe të bëni lëvizje të gabuara. Tregoni pjekuri në mënyrën se si e trajtoni suksesin. Mos i transferoni problemet në marrëdhënien tuaj. Beqarët, jini optimist sepse mund të përmbushni dashurinë që dëshironi. Ujori, sot e kaluara do ju shqetësoj pasi disa çështje që mendoni se janë zgjidhur do ju dalin në pa dhe do ju stresojnë. Sidoqoftë keni mundësi për të promovuar planet tuaja dhe për të përfunduar atë që ju shqetëson. Në romancën tuaj gjërat po shkojnë shumë mirë dhe nëse paksoni egon dhe kokforcin, do të kaloni një ditë të bukur dhe erotike. Nëse jeni beqar, përfitoni nga komunikimi që ju jep dita për t'ju afruar personit që ju intereson. Peshqit, këtë të shtunë qëndrimi juaj dinamik ndaj situatave ju çon drejt suksesit. Veproni me vendosmëri, me energji të madhe, por edhe vetbesim, dhe arrini t'ju jepni zgjidhje shumë çështjeve. Vazhdoni kështu dhe mos humbisni asnjë mundësi. Në lidhjen tuaj mund kaloni mirë nëse qetësoheni dhe lini pas streset që ju shkakton puna. Beqarët që keni bërë së fundmi një njohje të re, bëni një lëvizje dhe do të keni një rezultat. Mos e rini kot duke pritur gjithçka nga personi tjetër. Ky pra ishte edhe parashik horoskopit edhe për ditën e sotme. Mirëmëngjesi, mirëkthyer sërish, ja ku jemi në studio dhe tani jemi gati të kemi një lidhje me Skype me urologën Drilona Andrevataj, e cila do na tregoj rreth infeksioneve urinare gjatë periudhës së shtatzanisë. Hapni veshët mirë, goca, dëgjoni se çfarë këshillash duhet ose çfarë rutine duhet të ndiqni për të mos arritur në infeksione urinare serioze. Mirëmëngjes, Drilona, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Sa e bukur që je, vetëm rrezaton kështu mirësi, edhe nga Skype-i. Ne kemi shumë kuriozitet të takojmë nga afër, por kur të vish në Shqipëri të presim studio. Ai dhe unë jam jashtëzakonisht kurioze, kështu që me dorë pres sa po të jem në Tiranë do të takojmë. Nga dhjetori besoj që këtu do jesh për pushime.
Yes, nga diktori do të jem. Nga aeroporti direkt në studio. Pastaj ik në shtëpi. Rina, ka një gjë që duhet ta them patjetër, që njerëzit ty të duan aq shumë, ke një lloj impakti edhe në publik, që të gjitha këshillat që ti thua në studio televizive, njerëzit ti praktikojnë jetën e përditshme dhe për këtë je për të përgëzuar patjetër. Faleminderit. Ja, kemo re besoj edhe vetë. E ke vënë re besoj edhe vetë. E bërë edhe në rrjetet sociale që kam goxha mikpritje dhe jam shumë e kënaqur mbi këtë gjë. Na bën shumë qefi. Atëherë të nisim direkt me infeksionet urinare gjashtë xhanis. Kur nisin si problematika, në çfarë periudhe, në trimestrin e parë apo në vazhdim? Atëherë, praktikisht infeksionet urinare në shtatzani janë shumë të zakonshme. Po. Sidomos duke filluar në tremujorin e dytë, le të themi. Dhe kjo vjen si pasoj si e rritjes së progesteronit që ndodhë gjashtë atzanis, po ashtu dhe zmadhimit të mitrës, që shkojnë dhe bëjnë nga dalsimin e funksionit të ureteri dhe të pshikëzës urinës dhe shtypje në tyre. Dhe duke shtypur bëjnë që të kemi një stagnim të urinës dhe të shumëzohen bakterët që ndodhen në aparatin urinar dhe të çojnë në infeksione të zakonshme, siç po thoja në fillim që përgjithsisht janë bakteri përfshirës është Escherichia coli, që është ai që ndodhet në zorrën tonë të trashë dhe është përgjegjësi kryesor i infeksioneve urinare. Cili është kujdesi i shtuar që duhet të bëjnë këto vajza shtatzën gjatë kësaj periudhe? Nëse hasin normalisht urinare. Normalisht që për të bërë të mundur, le të themi, evitimin e këtyre infeksioneve, është shumë e rëndësishme që të pijet shumë ujë, në këtë mënyrë rritet më shumë diurezi dhe bën të mundur shpërlarjen e baktereve, që të urinoni sa më shpesh duke mos mbajtur fshikëzën plot, sepse dhe ajo bën stanim të baktereve, dhe për post kësaj normalisht pas një marrëdhënie seksuale, gjë që e them gjithmonë, duhet që të urinoni direkt mbas një marrëdhënie seksuale dhe le të themi që këto janë përgjithsisht këshillat kryesore që janë më të thjeshta për të realizuar dhe që duhet të jetë praktike përditshme. Ndërkohë folëm për kujdesin e shtuar, po nga ana tjetër të flasim pak për çfarë gabimesh bëjnë vajzat pra gjatë momentit që janë shtatzan që më pas çojnë në infeksion urinar. Atëherë, përposë, le të themi më shumë se sa gabimet që janë këto që po thoja më përpara, domethënë që është një kujdes më i detajuar gjatë momentit të shtatzanis, si pirja ujit ashtu dhe urinimi i shpesht. Realisht, femra shtatzan janë më shumë të prirura drejt një infeksioni urinar, por që le të themi që infeksionet urinare në përgjithësi janë infeksionet të lehta, që janë jashtëzakonisht të trajtueshme, dhe që infeksionet urinare të bëhen të rënda dhe të rëndësishme, si për fetusin ashtu dhe për nënën, është pak më e vështirë. Drilona, normalisht janë Po, mund vazhdosh. Po thaj që normalisht ka protokole, ka kontrole më të mëdha që bëhen gjashtë shtatzanis, siç është ai i analizës së urinës, që fillon të bëhet në mënyrë, le të themi, të protokolluar gjatë gjithë periudhës dhe që duhet kuruar në çdo moment që kemi një bakteriuria sintomatika, që do thotë një prezencë të baktereve në urinë, edhe pse nuk kemi simptoma. Gjë që është komplet ndryshe nga Jo thjesht përqendruar te pjesa e tjetër. Tek pjesa e kurimit, si bëhet kurimi gjatë periudhës së shtatzanis, duke qenë se është ndaluar dhe përdorimi i antibiotikëve apo medikamenteve të tjera. Ka një trajtim specifik që ju ndihni? Atëherë, normalisht është pak më e, le të themi, më e vështirë kurimi i infeksioneve gjatë shtatzanis, sepse duhet kemi një kujdes më të madh. Por që mund të përdoren absolutisht antibiotik gjashtë shtatzanis, ka disa familje antibiotikësh që janë të tolerueshme dhe që mund të përdoren, dhe ka disa familje të tjera që nuk duhet absolutisht të përdoren, sepse mund të krijojnë dëmë të ndryshme mbi zhvillimin e fetusit, kështu që janë të kontraindikuar atë. Ndërkohë, Drilona, sa serioz mund të jetë një infeksion urinar për mbarvajtjen e shtatzanis? Atëherë, në shumicën e rasteve, infeksionet urinare janë infeksionet të lehta që quhen qistite dhe janë infeksionet të fshikëzës së urinës që përgjithsisht të trajtuara me antibiotik nuk krijojnë asnjë rrezik. Që një infeksion të bëhet i rënd, do të thotë që është një infeksion që përfshin veshkën dhe që quhet pielonefrit. Në këtë raste, nëse infeksioni nuk trajtohet, mund të bëhet i rënd
për fetusin ashtu dhe për nënën. Për fetusin sepse mund të çojë në linjë të parakoshme dhe në një peshë të vogël të foshnjës, ndërsa për nënën mund të çojë në një infeksion sistematik. Por që janë përgjithsisht le të themi situata që ndodhin rrallë. Dhe Lena, për të qartësuar edhe njëherë simptomat që duhet na vënë alert për të drejtuar tek mjeku, pra për të mos i neglizhuar, për të mos e marrë që okay, hajde se infeksionet urinare janë zakonshme gjatë shtazanisë dhe po i kaloj vetëm duke pirë ujë. Kur është ai momenti që nëna duhet të jenë vërtet të vetëdijshme për problemin e tyre dhe drejtohen më njëherë tek mjeku? Pra cilat janë simptomat që na indikojnë? Realisht, si që pëthoja, ne duhet të trajtojmi në shtatzani, në ndryshim nga periudhat të tjera tjetës tonë, edhe kur nuk kemi simptoma. Prandaj është rëndësishme protokolli analizës së urinës gjatë periudhës së shtatzanisë që bëhet përgjithsisht, është protokolluar dhe ndjeket nga ginekologia. Normalisht, le të themi që simptomat që janë më të rëndësishme janë kur kemi djegje në urinë, kur kemi urinim më të shpesht, ose kur kemi, le të themi, temperaturë, por është situatë që bëhet pak më e rëndë. Ndërkohë kam dëgjuar raste që këto infeksione urinare kanë një dozë rritjeje në muajin e 6 ose të 7 të shtatzanisë. Si duket atëherë fillon edhe problematika e shtypjes së organeve për shkak të rritjes së fetusit në barkun e gruas të zënë. Është periudhë pak më delikate, sepse sa më shumë rritet fetusi, as më shumë normalisht zmadhohet mitra dhe mitra ndodhet, le të themi, përkrah tubave që sjellin urinën në fshikzën e urinës, që quhen ureter, dhe bën shtypjen e këtyre tubave. Dhe ndodh nganjëherë që duhet t'i trajtojmë dhe në mënyrë, le të themi, kirurgjikale, thonë në mënyrë pak më të thjesht realisht. Pa. Duhet thjesht të vëjmë disa tuba brenda këtyre ureterve që të shkojmë dhe të kalojmë urinën nga veshka. Pikërisht për këtë rast do të pyesja. Prandaj nisa me parantese për këtë rast do të pyesja që sa e rrezikshme ose sa stresuese mund të jetë për nënën, sa po i thua që do të bëjmë një operacion ndërkohë që ajo është atzan. Është pak, normalisht që është, por le të themi që janë raste të rralla që ne duhet të bëjmë këtë stentin që është ky kateteri, le të themi, ureteral që vihet nga brenda. Por që nuk indikon në shumicën e rasteve mundohemi që t'i kontrollojmë me një terapi antidolor, me një terapi kundrejt dhimbjes, dhe në raste të rralla duhet që të bëjmë këtë tubin që përgjithsisht është, le të themi, delikate si për nënën ashtu dhe për urologun, sepse duhet ta bëjmë në mënyra të ndryshme nga ato që bëjmë në përgjithësi. Ne në përgjithësi përdorim rreze në sallë të operimit, ndërsa në këtë rast duhet ta vendosim me një ekografi, duhet ta vendosim me një anestezi që është ndryshe nga ajo që përdorim në përgjithësi. Kështu që është pak më delikate, por është gjë që bëhet dhe nuk sjell, le të themi, pasoja që nuk janë ato simptomat e përgjithshme që mund të ketë prezenca e këtij tubi brenda që do të thotë urinim më të shpesh se sa ajo që ka zakonisht. Drejona, ti je edhe kirurge apo jo? Edhe nuk e di sa raste të tilla mund të ketë qelluar gjatë karrierës tënde që të vinë nëna dhe të kenë nevojë për një ndërhyrje kirurgjikale në të tillë fazë që sapo shpjegove. A janë të shpeshta? Realisht ndodhin dhe sidomos le të themi ndodhin nga njëherë dhe në ditët e fundit të shtatzanisë dhe ato gjën pastaj mundohemi që ta diskutojmë bashkë me ginekologën dhe shpeshherë ginekologja kur ndodh në ditët e fundit vendos që ti le të themi ti paraprij lindjes, që ta bëj lindjen të stimuloj lindjen në vend që të bëjmë një tub brenda. Në rast të tilla është mirë një gjendje zgjidhje së bashku. Po në rast të tilla kur je në ditët e fundit që ti e di shumë mirë që je gati lindjes, është më mirë që të orientohet nëna drejt një lindje natyrale apo cezariane? Apo kur e do emergjenca mund të jetë cezariane? Jo, lindja mund të jetë natyrale, është thjesht stimulimi i lindjes që bëjnë, që të vi, domethënë të plasin ujrat dhe të vi lindja, por lindja përgjithsisht e bëjnë natyrale. Okej, okej, super. Ndërkohë, ajo që doja të dija nga ty është që se si e kanë raportin këto nëna nga ana psikologjike të përjetuarit të gjithë kësaj situate, sepse nëse trupi është pak më delikat dhe thotë që më dhe mesi dhe si duke më dhe mesi nga mbi pesha, nga shtatzania, mund të jetë një dhimbje mesi si pasojë e veshkës, e dhimbjes së veshkave dhe infeksionit që veshka mbartë. Normalisht që është një situatë delikate, normalisht që femrat gjatë shtatzanisë
jemi akoma dhe më delikate, jemi akoma më të friksuara nga çfarë do gjëje që mund të ndodhë, kështu që është një situatë që është e vështirë, domethënë që të që ti rrim nga mbrapa, por që është një situatë që femra që është tatzan ka gjithmonë për krasi urologun, ashtu ginekologun, ashtu dhe ose obstetricën, kështu që janë gjitha figura që e mbajnë nën kontroll dhe mundojnë që të qetësojnë ose mundojnë që të le të themi që ta mbajnë pak më të më të qetësuar femrën që është tatzan. Po. Po, ndërkohë pas tatzanis sa e mundur është që ne të kemi të njëjtin infeksion të mbartur apo nuk do të ketë probleme të tilla. Përgjithsisht zhduket me shtatzanin. Okej, super. Në shumicën e rasteve zhduket me shtatzanin. Ky është një lajm i mirë që të paktën rrin të qetë ato që kanë ditët e fundit pak të shtatzanis si infeksion urinar, rrin të qeta se pas shtatzanis nuk do ta kenë më si problem. Drejona, faleminderit shumë që ishe sot me ne. Kënaqësi e dashur. Faleminderit shumë për mua. Pafshim. Kam të ftuar të mysafir, janë njerë më i mirë se Dietri. Si u gëzit, për shembull? Mirë, për shembull. O, te linda, mirë se erdhe. Mëngjesi, si u them gjithmonë, mëngjesi, mëngjesa. Mëngjesi, mëngjesa. Shiko, kjo energjia jote, nuk e ditëm, e thënë. Nuk e di si mund të zgjohesh ti në këtë orë me këtë energji. Je fantastik. Në përgjithësi kështu jam, shumë energjike, shumë solare. Po, ne njerëzit i thamë që ne bëjmë takimin pas emisionit, marrim atë dozën energjisë të takuar. Po, që është fantastike dhe ishte e komplimenti i parë që të bësh ta bësh çdo ditë. Sytë tu janë kështu, lëshën shkëndijet. E, se ngelesh mbrapat. Shiko, është e vërtet, po, për shumë mua, si del, personalisht, më pëlqen shumë syrizi. Pavarësisht se unë i kam të shkruar, jo jeshil, por më pëlqen shumë syri i zi. Dhe çunat e mi... Po, deli mund të ulesh më në qendër. Më në qendër. Më në qendër. Ajde, në mes të zemra. Në mes fare, në mes. Në mes fare, në mes, po. Se jemi duke pritur Francin, Francin e gjada. Po, se nuk do kishte kuptim që të isha vetëm. Jo, ka kuptim dhe për t'jesh vetëm, se ke pa fund gjera për tëmë, por këte herë kemi të dyja. Po, këte herë jemi të dyja. Ama Francit kuptohet, në situatën që është tani në pritje të ëmbël, i lejohen të vënesat, që me shumë shef do t'a prejtë. Unë kam kaluar vetë, kam qënë gjithë kohë në punë, kështu që e di që do të thotë të jesh engarkuar edhe të zgjohesh herët në mëngjes. Dhe e lam të syrizi. Mua për shumë, syrizi për zili, mua për shumë më përqen shumë syrizi. Edhe dy djemë të tu? I kanë sytë e zinjë. A, oke. Do doja, nuk e di se do të ngjanin, akoma edhe më të bukur me si. Por më përqen. Po. A, të shkot, dy fëmijët i ke yje, po a i vogli. Faleminderit. A që ëmbël, unë ta them shpesh sa herë të shoh, a i vogli, a i vogli. Të thua, dhe i madhi, i mirësht. Po i mirësht, modeli. Si a i vogli, ëmbël, si a... Ndoshta nga që është i vogël dhe është predispozita që është ta duan të gjithë, ta përgdhelin të gjithë, ta komplimentojnë të gjithë. Ju keni komplimente si familje, një se të jeni, keni një kartolin shumë të bukur familjare. Shumë faleminderit, ja. Ja, kipësave. Kicat e kanë. Dhe ta një gjë që mua më pëlqen shumë që në rritjet tua sociale ti pasqyron edhe dashurinë që ke për fëmijën dhe bashkëshortin tënd, ti e poston, e thua, e nxjerr. Do ti je nga ato bashkëshorte, nga ato nëna që i komplimenton edhe live në rritjet sociale. Nuk i mban kështu vetëm për veten tënde, që i dua fëmijët e mi, po ti ke vetëm për veten time këtu. Shiko, është personale kjo gjë se ka shumë të tjerë që vendosin të mos i bëjnë fëmijët publik deri në X moshë. Ndërsa unë jam shumë e drejtë për drejtë. Unë të gjitha ato momente që kam qoftë edhe të gëzueshme, po edhe më pak të gëzueshme, unë përpiqem që të ndaj, sepse për drejtësa unë jam person publik, jo se e kam për detyrë t'ja shpegoj publikut ose audiencës time, por në një farë mënyre jeta ime është ndarë me publikun. Njerëzit kanë dëshirë të shohin. Pjesa e fëmijëve nuk e kemë nduar atë njerë faktin që edhe mund të mos i nxjerrësh. Jo, nuk e kam problem. Unë, me thënë drejtë, nuk besoj të këto,
të kësyre të këto, por që ka të tjerë që besojnë në ndoshta kjo mund të jetë një nga arsyet pse nuk duan që të nxjerrin në për. Atë ka thënë mami, mos më nxjerr më të shumat në Instagram se i ka. Po mami, po, të gjitha mamat ashtu thonë. Sa të më rritet dhe një çike edhe po. Ndërkohë xhadat kanë nisur. Po kemi startuar sezonin e ri. Si është ky sezon? Është shumë i mirë se jemi tre. Po pra. Po, dhe tham do të jetë energji ndryshe që jeni tre. Jemi tre, shumë shumë mirë. Franceskën e presim që të vi. Po, të na bashkohet. Të na bashkohet. Keni filluar të mbani një qik me hatër, Francin. Po, si toleroni një qik të gjërët. Jo, Francin është shumë korrekte. Dhe nuk ja lejon vetes të ketë vonesa edhe gjërat të tila. Kemi një energjit mirë, një kimit mirë, kjo besoj se edhe ndijet edhe transmetohet tek publiku. Ka shënë ai kliku mes jush që në fillim, apo është një lloj marrëdhënie ndërtuar edhe gjatë rrugës? A një jeshit më parë, duke qenë se vini të dia nga background-i? Jo, nuk e kemi ndërtuar këtu. Me Franceskën kam pasur mundësi të jem në disa shfaqje projekte teatrore. Kemi punuar bashk, por edhe në akademi. Madje, kur ishim në akademi, Franci ka qenë pas meje si kurs, edhe më thoshte, Delie, më ngataruan me ty. Nga sytë, më thoshin, Delie. Që kemi shkuar shumë mirë edhe në tek xhadat, kemi një marrëdhënie shumë të mirë. Për të ndalur pak aty, sa përfshiheni emocionalisht nga tematikat e emisionit? Ka ndodhur për shkak që të kesh në një nga ato tematika trajtuara nga stafi, nga gazetarët, që të ndikon edhe vetë, sa shqetësim edhe për ty? Pa diskutim që ndikohesh, sidomos tek temat me probleme shëndetësore, me varfëri të skajshme, sigurisht që ndikohesh, edhe përfshihesh emocionalisht, madje ndonjëherë më duket sikur jemi pak në thonjza të këqija, sepse duke qenë se është satirë e investigativ, ne përdorim satirën dhe duket sikur nuk jemi aq të sinqerta, por që kjo është për të goditur ata për cilët nuk kujdesen ose nuk marrin masa. Pa. Që në vetvete si mund ta ruash edhe atë balancën që mos ngarkohesh edhe vetë me të gjitha historitë gjatë gjithë kohës, sepse normalisht i ke histori ditë pas dite, edhe ndonjëherë kur ngarkohesh emocionalisht ai shumë, ndonjëherë ja shkarkon dhe vetes. Si e ruan si balancë? Profesioni im si aktore më bën që këtë gjë ta kaloj shumë shpesh. Aktori luan me ndjenjat, kështu që në momentin që ai menaxhon me ka shumë të lehtë. Plus që momentin që mbaroj unë përpiqem çdo gjë ta lë aty, ta heq atë xhaketën e Delit si moderatore dhe kur të shkoj në shtëpi, çfarë kam ose kur të jem në një kafe me miqt ose në takim mund të ruash balancën. Mos ja transmetoj atyre. Për fat mirë në këtë pjesë së re më ndihmon shumë profesioni. Po ndërkohë ti mund të tentosh që ta lësh këtu, po mbase njerëzit nuk e mendojnë që ti e lë këtu, edhe mbase të kontaktojnë edhe kur ti del jashtë nga studio e xhadave për një ndihmë ose të kontaktojnë. Me të thënë komshiu për një model, thonë jam zi me ato për vendin e parkimit, ama zi këtë punën del, ama se ti aty në televizion. Rastet janë të shumta, ka padyshim që ka, por për para se të vinë në emision, ose unë t'i ndimoj që t'i sjellë në emision, përpiqemi t'a zgjidhim në mënyrë qytetare, duke folur, duke biseduar, sepse jo çdo rast mund të jetë parkimi, me që Romi e mori për shembull, mund të vi në emision. Sigurisht unë jam dashamirëse, me aq sa kam mundur, kam bërë dhe punën time në rrjetet e mia sociale, duke i publikuar si raste, duke bërë thirrje, apel për ndihmë. Jo, po është e drejtë, se përpos faktit që të njohen pafundësi aktore, thonë që dalë pak se Deli është e xhadat, ne patjetër që po të them një fjalë Deli se kemi një problem shumë madhor, por nuk shkojmë dot te redaksia, po kemi 2-3 muhabete me Delin. Shumë i themin që kam problem me familjarin tim tek ilaçet që nuk po e gjen, te shërbimi mjekësor gjithashtu, tek një pacient i shtruar për disa muajve dhe nuk po gjej dot zgjidhje. Do të ndodhë që të tilla raste ty të kontaktojnë personalisht dhe mpas ndan me redaksinë e xhadave të emisionit për ta shpalosur si problematik. Shumica e rasteve ndodh madje më shumë nëpër rrjetet sociale shkruajnë, por unë gjithmonë i them, ne kemi një numër telefoni që është në dispozicion, është faqja e Facebook-ut të xhadave që është në dispozicion për të sjellë denoncimet. Gjithashtu ky numër është edhe me WhatsApp,
ku mund cilin denoncime me imazh dhe me video në kohë reale të problemit të hallit që kanë ose. Fantastike. Gjatat janë gjithandej dhe janë gjithkohës të dispozicion. Gazetarët janë shumë të mirë, janë dispozicion, se nuk është një punë që ti e ke orar fiks. Si që mund të ketë një pjesë tjetër e stafit të televizionet, ata janë orar pa orar. Po, e drejtë. Ndërkohë për dalë pak tani tek personazhi jo, te personazhet e tua. Mami se ne kemi fiksimin në matë të Orinda Hutës. Po vdesi. Bëllim sytë, kur fletë ti dhe themi është Orinda, nuk është Delinda. Herën e parë që e kam dëgjuar imitimin tëmë të Orinda Hutës, realisht, unë kam qeshur, nuk e di se sa ko, nuk ndaloja do t'ja që e borë si toja, ora është normal. Në që dojë thashe, e kam quar delit, i kam përës ka mundësi. I toja, ora është normal, kjo nuk kam mundësi, duke i si kështë ki thjesht për lëvizje buzut, edhe ishte Orinda që fliste. Imitim... Goditje. Goditje, imitimi është pikaj me fort, është bëton ti që ka lindur me mua, dhe në fakt, kur unë e kam imituar për ertë par Orindën, që kam qenë në spektaklin e humorit Klanifornia, i njëti reagim kanë qenë, të gjithë kanë qeshur dhe nuk e kam besuar, ka thënë identik, po të mbyllur sytë, duket si kur ti ke Orindën. Në përsi rengë kurit, për shumë duktë që keshën, e hequr si... Jo, në fakt, ka qenë periuda që ne do të bënë spektaklin e math të vitit ri, dhe unë i njësa një voice me zërin e Orindës, duke imituar Orindës, edhe turi pas një të qeshur e aaa të madhe tha deli pa tjetër që do të bëjmë dhe Orinda e pritë shumë mirë imitimin madje sa her edhe unë me videot e mija të humorit ajo e mbështet, kënaqet është ndoshta favorizimi yti që mund keni ndo një tim për të njashëm zëri apo është tjeshtë po është zëri tani të lutem po këtu doja të dilja moj deli të dhuntin ne ilustro pak tani se po flasim këshu, për njështë dhe duhet të kuptojnë të mamë se qëfar për ndodhë. Nisim sezonin e dytë të mamë, do të kemë personaje fantastike, mama me eksperiencë, po edhe ato pa eksperiencë të cilë duan të provojnë këtë kënajsi të jërë zakonshme, këtë bekim të zotit, do të thoja unë, do të kemë këtu me mua në studia. Fantastike! Një papar. Ma pati diçka gjë, sa po hyret në studio, ta është mizdoshina, sepse është një ndër personajës që në fillim, disa po dole, u shfaqe goditi direkt. Edhe pas shumë vite sa do të rikthesh me disa sekuencat të zërit tënë, njërzit të identifikojnë direkt. E ndjen këtë gjë në rutinën të ndër përdiqës, do mësë kur hodhe këto video të fundit njërë. Shundiqeni dhe rinjë në rritet sociale në Instagram se bën nami nëzi. Njërzit në fakt për formatet e humorit kam filluar të kënë një nostalgji, si do mësë për numrat që janë bërë vite më për para. Personajë i Mizdoqinës ishte personajë që mua më bëri të famshëm, ishte pikërisht kjo karakter me cilin unë dole në një format humori, dhe godite sepse ishte stereotipi një misi që moshna nuk i ndryshon të kur, dhe që kjo me mirësin e saj edhe me desha mirësin e saj mund të ndryshoj i botën. Ama, kështë parë në një misë ashtu që fliste dhe që silesht? Jo, është i gjithë krim, madje unë, këtë personaje kam bërë që kur isha në fakultet, edhe shpesh kur në gjisim ato shkallët unë e imitoja personajën, ose kur ishim para provimeve, kur bënim gati salën e black boxit që kishim monologët për të bërë, unë edhe për të karikuar veten me energjit mira, po edhe gjithë kursin, filloja edhe imitoja, jepja këtë energjin që ju thonë e delit karakterizon, dhe gjithë që eshme po shkrim 100% im. Të gjitha personajët janë krim, apo ke personajët specifike që po, je bazuar edhe në personajët real të jetës tënde? Një mësuaj se e di që ti e këtë refyër, diku. Disa nga imitime, si do mos të politike, janë personajët real, si janë imitime që vinë prej radhës deputeteve, ose ministreve. Por personajët populore ndodhë, se unë jam natyrë shumë përgjuse. Ndoshta e kam këtë veti përshka këtë profesionet, po unë përgjoj shumë. Do vdisja, po të kishe vën rej në i detaj tonin për imitim. Rej, borës, këtë dushti. Ty, të kam kapur pak të qeshur, po duat të të përpunoj pak, dhe ndoshta...
në një vdesë tjetër këtu me kënaqësi do të jemi këtu. E presim. E presim, e presim. Ka ardhur. Hajde Franci, hajde. Francesca hyrsi. Ja mirë se na erdhe. Mi jasin shpintate. Të bëjnë gjë këta, sa si shkruajnë mund. E trajtua mirë, shumë të mirë. Ti mirë, jam me sikletë. Të shputove mirë pa të vënë tre dorën te barku. Humorime kështu publikisht. Faleminderit. Faleminderit. Ke marrë një super numër. Mos më thuaj këtë. Vence ka djalë. Nuk e di tani. Mam djem patjetër se ke. Unë nuk e marr kështu për kompliment kur më thon ke marrë numër, se them mos që ka djalë. Dua të më thoni e bërë shumtuar. Tash ka gojë, do vaj. Dua vajz, por më presim edhe djalë se na e do burri, kështu që çado që të jetë. Në familjen tonë është mirë pritur. Mia është bekim. Po. Pavarësisht dëshirave momentale që mund të kemi, po është një bekim shumë i madh. Po si po të ecën puna ndërkohë edhe me këtë pritje të ëmbël, edhe në kushte pak ndryshe nga çka kisha më përpara. Po, duke qenë se jam me Delin edhe me një staf shumë të mirë, shumë suportues, nuk e kam ndjerë. Sigurisht që, ja, si tani, si që shikoni, që vim kështu më vonesë. Po, me gjitha të, jo, mirë, shumë mirë. Mendova që dhe kështë qënë pak më e lodhshme, pak më e vështirë, po jo. A kështë një zotit... një gotës që të shpotojnë të tjerë? A kështë e postu një foto më brëm të një lojt qokokremi me Kinder Bueno, po dhe thoshte, aram i shumë të ati që e ka postu. Jo, është era e parë në, po, është era e parë në gjithë këto 4 muaj që... Njëri? Jo. Jo. Kam variante kështu jo. Do përpiqemi të ndihmoj. E di pse thashë, në rastin që ke neps, hahet vetëm pak kur je shtat xhanse, vetëm sa për neps, edhe pjesën tjetër e ha stafi, prandaj po përpiqesi. Ose bashkëshorti. Po njëri si ka rënë. A unë shkreta s'kam pasur neps as me të parin. Mos e pyet, as më fare, zero. Shiko, ishte edhe një video që e kishim këtu tëndën Franci dhe thoshte që çka ka ndryshuar. Përpara, nga përpara shtatë zanisë. Qëfar më mungon? E ti thua asgjë. Asgjë. Vërtet asgjë s'ka ndryshuar. Jo nuk ka ndryshuar. Ideja qëfar të mungon nga periudha përpara. Dhe vërtet asgjë nuk më mungon asgjë. Si që thash, përveç se kam patur lavdi Zotit një shtatë zanit të letë, edhe jeta ime më përpara, si të thuash, e kam plotësuar dhe kam përmbushur gjithçka që kam dashur dhe që duhet kisha bërë përpara se të isha familjar edhe të prisja të bëhesha nën. Dhe vërteta është ajo që më mungon tani është vetëm bebja, nuk kam asnjë peng të ngelur nga rinia. Bebja, që ta tani? Ndërkohë bashkëshortit, po pra, të shtunën. E kam në zarf, nuk e dija që kësha një durim kaq të madh, por... Qëfar të undimi? Si a ke dalë? Po e kja zarf? Si a kam dalë ri? Se me ndoj pëse të harqoj lek për gjë që e di. Edhe kam zëni jo, ti duhet të durosh, të surprizohesh. Dhe ta me ndosh që kemi të njëjtin mjek, po, dhe unë nuk e di se po duroj që të kisha marrë telefon, të kisha na e zbuloj që një në deli, po e ka qërë. Pas e edhe ti edhe me profesionen aty duke bërë, ua, duke u habita tjetë dita. Pa ne më të kisha me surpriz, të është më së nështë ta... Kështë e hapër qikë të cekë? Jo, jo. Jo, fare. Po të shfarë... Ta e duan për të bërë lajmë. E pra, e po. Po prendoj që e hapë lajmë, në se kujtojnë të ashtë që se kam hapi. Po jo, të ashtë që... Në asë e doktorën të ema. Gjithësësi, Franç, përveç të zanis, ka qënë një verë shumë e bukur për ty, edhe me aktivitete, edhe me pushime, po ke postuar edhe bashkëshortin për e parë. Ju keni pas fejesën, ceremonia fejesës, mos ka bojë? Le të themi, do më thënë unë jam fëmi i prindërve të divorcuar dhe i kësha bërë këto adetet me njerëzit e mamit dhe nuk i kësha bërë me njerëzit e babit dhe kjo ishte një... Nuk është se ishte ceremonia e madhe e dasmës, po le të themi që një lloj gjëje e tillë për familjarët nga anë timeti, do më thënë. Edhe po, shkoj shumë mirë, shkoj shumë bukur, jashtë prishmërive të mia, se kur mendon vetëm një dark, i merë gjërat shumë gleqëm. Dhe pastaj kur
kur gjërat shkojnë pak më mirë për çmërive të tua, pastaj o mirë, po paska qen kaq sa kisha thjesht të zuar. Ka shkuar një lloj ndryshimi, qoftë edhe në postime në rrjetet sociale, sepse nga ajo Franciska që nxirrte veten fotot punën e saj, direkt me video fejese, direkt te eko, beba, bamba, bamba, direkt. Edhe ne, unë kur i pash atyre, thash që po ndodhë. Po kuptoni, do. Unë me Marcelin kam 3 vite që jemi bashkë, po thjeshtë nuk isha dashur ta bëja publike, duke qenë se më pëlqente që ta mbaja rrjetet sociale ti mbaja po themi si mjet pune më shumë se sa për treguar rrjetën time personale, kisha ndenjur larg këtyre, po kur vika një gjë kaq e bukur se siç kuptohet, unë kam qenë shtatzan dhe kur kam bërë festën, siç kuptohet, kur vika një gjë kaq e bukur nuk mund ta mbash dot sekret, kështu që ndërkohë bashkëshorti është i fushës? Po, është regjisor. Regjisor. Po. Ku jeni njohur? Tamam, kur ka qenë ai momenti? Ne kemi vite që jemi njohur, që në akademi kur ishim student, por nuk kemi pasur asnjë lloj pëlqimi për njëri tjetrin. Po mbaj. E kishin nisin gjitha po. Jo, atëherë ishin të fokusuar ke akademia, ke studimet, ke role. Shqyrë që e kuptuat. Kur ishte ai momenti pastaj që filluan ato xixat. Ne punuam bashkë për një periudhë të kosherja, do me thënë bazit vitesh. Kur nuk kiste fokus vetëm akademi. Për ty në zidzat. Sa aty ishte qëllimi të dalim me jetë. Ishin mbaruar studimet. Sa do studiojmë, ne kemi thënë të studiojmë, po jo, ka i studimeve. Edhe punuam bashkë të kosherja për një kohë, dhe atje filluam që ta shikonim njëri tjetrin me sy ndryshe. Ta shunore po ky thash, si pas ka shpëtuar. Si pas ka shkuar. Ka kalu pa i Boskane. Kalo dhe njërë, kalo. Më duket se me Marcelin ke qenë në kurs apo ka qenë para meje? Jo, Marcelin është një brez para meje. Do me thënë kemi pasur të njëjtët pedagogë dhe ndoshta. Sa herë që bënim të mbledhjet që mbledheshim për qef, po themi festat që bënim pedagogët që thrisnin brezat, gjithmonë ishte me Marcelin. Po, ne kemi punuar edhe me partnerët tuaj pra. Edhe po, po, me bash, nuk ndajem bash, në drejtë, në bash. Tani ai funksionohet edhe për video. Burre, gru, mishë, thu. Dhe kjo ndjehet pra, edhe tek video që realizon, që ai është në pas telefonit duke të xhiruar ato momentet edhe të plazhit. Shumë nga videot e humorit që unë bëj për rrjetet e mia sociale, kurator, ideator, por në një farë mënyrë edhe regjizori i gjës që bëj, është Eldo. Me të në edhe shumë nga skenaret e mia kur kam qenë në formatet e humorit, Eldo mi shkruante. Si është të punosh me burin? Shumë mirë, fantastike, doja sugjeroja të gjitha. Nuk bëna i kritikë? Po e ke aty, nuk bëhe gjeloze. A, okej. E ke aty, e shikon. Dhe me këtë, dhe një mesazh të mirë, pra se ndoshta ndonjëherë trembën vajzat që mund të njohin partnerin në ambient të pune, ose që mund të jenë në të njëjtën punë, se thonë që s'ka hapësirë për t'i lejuar partnerin një tjetrit, por që kam përshtypjen që është gjë personale. Për shkakun kam një mikeshën time që ajo thotë unë me burrë nuk punoj dot. Ai në punë vet, unë në punë time. Do të thënë, ne kështu e kemi, ta tillë e kemi kryuar marrëdhënien. Po, po mirë, në këtë rast, mirë pranon burrit punoj me gruan. Jo, në punë ne jemi shok. E, pra. Për shumë, kur kemi qenë të Klanifornia, unë harroja që e kisha burrë, kuptuat. O, bote! E, pritë qik, e, ava qik. Eldo mund duket shumë serios, po Eldo është dyfishmë i humorit se sa unë. E pra, po normal. Më i batutës. Po, sinqerisht. Po s'kishte se si të bësh e lidhja, pasaj ti ishe kaq e qetë dhe kaq shumë e suksesshme në të dyja rastet, pra, edhe të Franciskës, sepse dhe partneri duhet të jetë në të njëjtën linjë. Edhe në këto raste thuhet pas një femre të suksesshme, ndron një burri fort, ndërkohë por duhet. Një shpatullë ngrohtë. Ndërkohë del në gjitha postimet e tua, po edhe kur vjen në MCN, të shohim me motorin gjatë gjithkohës. Që e keni pasion për bashkët edhe me bashkëshortin se ju shoh gjithmonë bashkë. Eldo i ka shumë pasion, por unë në fillim i ka pasur të merë. Sidomos kur Eldo tha do marrë motor, por ne kemi marrë si mjet alternativ duke qenë se Tirana ka shumë trafik, ne jemi gjatë gjithkohës në lëvizje, tani është shtuar akoma edhe më shumë
lëvizja unë tek të mama sa i shpirt është. Edhe unë kisha shumë frikë në fillim me motorin, por kur hipa mrapa dhe pash çfarë shoferi, çfarë piloti kisha. Iku flash edhe në jetën tjetër me ty shpirt. Por ama nuk ke vetëm, nuk e kam. Si vetëm si pasagjere apo jo? Mund ta drejtosh edhe vetë motorin? Pa marsha e drejtoj, po me marsha nuk e kam marr akoma patentën. S'ka që zemrës nga makina. Makina më mirë ama. Makina. Ti je parë dhe udhimet, ai është me motor dhe ti je pas me makinë. Unë vetëm biçikletë. Ishte kjo me marshe nuk i jep ti. E rita rri vrej mos e. As makina nuk e jap me marshe. Që do të motorje aty, rri aty denga jo. Faleminderit shumë gosa që ishit me ne. Jeni shumë të mira. Pastaj për kafen, pastaj. Po patjetër, dhe ato thashë themen që si bëm. Ti bëjmë aty. I vazhdojmë, vazhdojmë. Po fillojmë të hapim e pastaj. Ti bëj sa sorti. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shumë kënaqësi. Themi pas pak. Qëndroni. Qëndroni me ne. Emocionit e fëmijëve, i menaxhueshëm, i pamenaxhueshëm, këtë nuk dim ndoshta ndonjëherë ta zgjidhim. Mirëmëngjes, mirëserdha. Mirëserdha, Nora, kënaqësi. Ju gjej të gjithë. Është shumë e rëndësishme të dim pse ndodhin shpërthim tek fëmijët emocional. Patjetër. Me të qartë, me ulërimë, çfarë është? Çfarë ju ndodh atyre? Atyre, siç edhe ti e nisë, për sa i përket shpërthimit emocional, e ndajmë në te fëmijët e menaxhueshëm dhe atë të pamenaxhueshëm. Sot është e mira të diskutojmë për atë shpërthimin emocional i cili menaxhohet. Sepse në momentin kur kemi të bëjmë me një shpërthim emocional të pamenaxhueshëm, ne mund të drejtohemi specialistëve, si psikiatrit të fëmijës ose psikologut. Por le të flasim për atë që është më i menaxhueshëm dhe më i kontrollueshëm nga ne të rriturit dhe nga prindrit. Si të dallojmë ne që ka një shpërthim emocional fëmia? Shpërthimi emocional ose agresionit, të qenit agresiv, një fëmija, konkretisht me terma të thjesht, është kur një fëmi bërtet, kur një fëmi ulëret, kur një fëmi pickon, kur ai dhunon të tjerët, i gjuan ose i gjuajnë. Të gjitha këto janë sjellje të cilat fëmijët bëjnë kur janë agresiv. Përse mund të kemi akumulim? Po, akumulim mund të kemi, për çfarë mund të kemi? Atëre, për çfarë ndodhë? Në momentin që një fëmija është agresiv, ne e shikojmë diçka pozitive. Jo pozitive sepse është agresiv, por në kontekstin që ai ka emocion, ai ndjen. Dhe kur një fëmijë ndjen, është diçka pozitive. Por mënyra se si zgjedh, në këtë rast kur bëhet agresiv, nuk është e shëndetshme. Dhe nuk është e mirë kontrolluar dhe e mirë mësuar nga prindi. Sepse unë i mëshoj shumë faktit përveç se gjenetikës, që ne vi me disa tipare dhe çdo fëmijë ka temperament të ndryshëm njëri nga tjetri, edhe prandaj nuk është e mirë atë krahasojnë fëmijët, pikërisht për këtë gjë. Cili ka karakterin e vet pra? Temperamenti, sepse karakteri formohet disi më vonë. Bashkë me modelin që ka në familje. Dhe pikërisht për këtë gjë është e mira që ne të diskutojmë dhe të vëmë disa si thua, qilla, për mënyrën se si prindrit të edukojnë fëmijët e tyre, të njohin emocionet. Dhe pastaj, më pas, pasi fëmija i njeh emocionet, të di se si t'i shpreh ato në një mënyrë të shëndetshme dhe efektive. Dhe kjo vjen me kohën. Për vetë fëmijën dhe po për familje. A ndodh ky reagimi emocional, shpërthyes, agresiv deri diku i fëmijëve në momentin që nuk u plotësohet një dëshirë, pra vetëm në këto raste, apo ka dhe raste të tjera që është mirë e bukur dhe papritur i ndodh diçka, pra që nuk ka një shkak konkret? Kjo që sapo thatë ju është një shkak, por mënyra dhe shkaqe që janë shumë, sepse një fëmijë mund të bëhet agresiv. Do të thënë është sepse nuk i plotësohet një dëshirë që është direkt që mendohet nga të rriturit. Por janë situata të ndryshme jetësore që vetë fëmija dhe familja i kalon. Ndoshta një stres i vetë familjes, i prindërve, një debat, një munges komunikimi, një ndryshim, vendbanimi, fillimi një... Qerdhe ose kopshti. Qerdhe ose kopshti. Fëmija futet në një stat të ri zhvillimi, në një mjedis të ri, dhe nuk di si të reagoj, sepse nuk është përgatitur nga familja. Dërko, Anora, si ti mësojmë, si ti mësojmë fëmija ta menaxhojnë në këtë shpërthim? Po, pikërisht kjo është pyetja që unë vazhdimisht përballem me prindrit. Kur fëmija ka në një në mënyrë konsistente, le të themi, të vazhduesh me një sjellje agresive, atëherë ai drejtohet vetë prindi, vjen një moment që drejtohet drejt nesh. Dhe si ti mësojmë, është një pyetje që të gjithë të duam në fund të ditës.
ka shumë pafund mënyra dhe pafund teknika se si ne ti mësojmë fëmijët. Por e para që është shumë e rëndësishme është që ne ti përgatisim edhe të flasim fëmijëve në mënyrë të vazhdueshme për çdo gjë që ata do të ndodhi. Sepse si do ndihemi ne si të rritur nëse na marrin diku dhe na çojnë në një mjedis që ne e kemi komplet të panjohur ose në një situatë që ne nuk e kuptojmë, kur prindrit po debatojnë. Fëmia është në një sistem alarmi në ato momente sepse fillon të rrai zemra shpejt, ndoshta ai djersi si i nduart, por neve nuk zgjedhim ta shikojmë fëmijën kur ai, por e vëmë re kur fëmia jon fillon bërtet. Ai gjuan, ai nuk komunikon, ndoshta edhe ndrydhet, është më problem për fëmijët kur ato ndrydhen, i ka akumulojnë emocionet dhe janë gjithmonë ata fëmijët që rinë në një cep të dhomas, nuk zgjedhin mos në shkaqe të ndryshme, në shkaqe të ndryshme, në situata të ndryshme, janë reagime të ndryshme apo le të themi në përgjithësi është ky reagim pra më të qartë dhe më të bërtitur. Pra, në rastin që prindrit kanë një debat brenda në familje, kanë një reagim specifik që mbase një fëmijë mund ta bëjë që në mund ta kuptojë? Shikoj, çdo modeli prindërve pasqyrohet në një mënyrë apo në një tjetër në sjelljen e fëmijëve. Edhe kur unë punoj me fëmijën, unë punoj edhe me prindin, me familje. Sepse është shumë e rëndësishme që sjellja e prindrit të ndryshojë. Në kur kemi pasur familje të cilat prindrit kanë pasur debate ose munges komunikimi ose ndoshta ka qenë në proces divorci në situata ose ka humbur dikush jetën nga familja, një humbje le të themi në familje, punohet shumë vet prindin, sepse prindi është ai modeli i cili nëse prindi komunikon mirë qet. Ja shpjegon fëmijës, e dëgjon fëmijës. Si duhet ja shpjegojmë ne fëmijës anora një debat që sapo kemi pas me bashkëshortin? Si duhet ja themi? Përse e ngritëm zërin? Ai thot mami, pse u zut? E mira është mos të ndodhi kjo. Flasim në rastin që kjo ka ndodhur, sepse deri diku ndonjëherë është edhe e pashmangshme apo jo. Shiko, asnjë gjë nuk ka të pashmangshme dhe të pamenaxhueshme, sepse ne jemi të rritur dhe duhet të dimë rëndësinë e sjelljeve tona, sidomos në momentin që bëhesh prind, e ke dyfish përgjegjësinë të sjellurit. Dhe është mirë ta parandalosh diçka përpara se ajo të ndodhë dhe pastaj ti të detyrosh të shpjegosh fëmijës. Por ka raste që ne mërzitemi, ka raste që ne lëndohemi, dhe është mirë që këto emocione ne t'ia themi fëmijës. Unë lëndova nga babi, mund t'i thotë nëna. Unë u mërzita sepse ai më tha diçka që unë nuk isha e përgatitur. Të lutem, a mund të dal për një ecje tani? Më lejoni që unë të gjej një mënyrë se si fëmia të kuptoj. Po, a nuk e bëjmë ne automatikisht të mërzitur fëmijën edhe me babin, sepse thot babi më lëndoi mamin? Jo detyrimisht. Sepse nëse ti e shpjegon dhe pa i dhën theksin që të gjesh fajin, por të shpjegosh pak a shumë situatën. Pra ti nuk i thua që është ai fajtori që ne më mërzitur, por ndodhi një moment që unë mërzitem me njëri tjetrin, edhe për këtë arsye. Të rriturit ndonjëherë mërziten me njëri tjetrin, ndonjëherë debatojnë me njëri tjetrin, por ata prapë do ta gjejnë mënyrën se si të komunikojnë mirë, se si të kenë dashuri, se si të ndajnë momente bashkë, kështu siç bëjmë ne edhe ju të vegjëlit apo jo bëni ndonjëherë tek kopshti, tek çerdhja, tek shkolla. Ti mërzitur ti me shoqen tënde për të kthyer situatën. Kur dikush të ka bërtitur, domethënë edhe kështu ti kupton më shumë për familjen, ndërkohë që e bën më interaktiv dhe e bën më pjesë të familjes. Ndërkohë në situatës. Duket sikur është pak e stimuluar edhe nga prindërit fakti i plotësimit të dëshirave të fëmijëve dhe kanë kaluar që ai të qajë, të ulëra, si të shtrihet në rrugë, në market dhe të kërkojë një gjë me domosdoshmëri. Momentin që ai e bën këtë gjë, prindi ka predispozitën për t'ia plotësuar, për të mos është ky jargoni, mos lënë nam në mes të rrugës ose në market. Po, deri diku ti mund të shqetësosh edhe njerëzit e tjerë prezente dhe gjen mënyrën më të shpejtë. Ose tek lokali i lagjës, që ti ke zgjedhur të pish kafen e pasdites. Po, e vërtet. Dhe ti thua që më mirë, unë po zgjidh mënyrë alternative, po, po jap telefonin, po jap. Po. Dhe që fëmia të jetë i qetë, mos qetëse të tjerë dhe unë ta pik të kafen për Terezi. Përpara se fëmia të ketë shkuar te marketi, te kafja, apo te ambiente që prindi bëhet me turp kur fëmia i tij bërtet, jam e sigurt që ai fëmijë ka bërtitur edhe në shtëpi. Por në shtëpi ai nuk është dëgjuar. Kurse kur është jashtë ai dëgjohet se prindi vjet në siklet dhe vjet në turp. Por nuk është ky momenti që prindi duhet të shqetësohet. Madje ka raste që prindër në këto raste zgjidhin të flasin më mirë fëmijës më butë dhe fëmia nga ajo sjellje agresioni dhe jo komforti të tij ballafaqohet edhe me një sjellje prindi që nuk e ka shumë të njohur. Po ti më thua se edhe
tregon këto. Janë inteligjent, jo gjë. Fëmijët janë shumë inteligjent edhe shumë të ndjeshëm. Prandaj duhet të bëjmë shumë kujdes, sepse ata kanë një personalitet dhe një individualitet që ne shpeshherë mendojmë si tonin, si vazhdimësi të prindit, por jo. Ai shumë shpejt do rritet, edhe do krijojë personalitetin me gjithë dimensionet e tij dhe pastaj do jetë shumë e vështirë që ne të krijojmë një raport dhe një lidhje. Dhe sa më baza të forta të hedhin në fëmijëri, aq më fëmijë të shëndetshëm edhe njerëz të rritur, të lumtur do të kemi në një të ardhme shumë të afërt. Ndërkohë sa e shëndetshme është fakti që kemi parë shpesh prindër që në momentin që fëmia e tyre është duke qarë ose ka një ngashërim të brendshëm, ata menjëherë zgjidhen duke i dhënë telefonin. Po, domethënë doja ta vazhdoja edhe këtë në vazhdimsi të pyetjes së parë. Fëmia qanë, mërzitet, bërtet. Prindi i zgjat telefonin ose diçka të shpejt alternative për ta qetësuar. Nuk është kjo mënyra. Mënyra është të ulesh aty ku është fëmia, madje në gjunjë, ta shikosh në sy dhe ti thuash çfarë ke, çfarë po ndodh me ty. Fal, kjo është shumë e rëndësishme që ti jesh në një tjetër nivel me fëmijën, se do të jesh ta kesh përballë. Sytë e tij janë me sytë tu. Shpesh shikoj prindër që e kapi fëmijën dhe ta shikoj sa është shëmtuar. Po. Jo edhe pa shëndetshme, edhe shumë ofenduese për fëmijën, lënduese. Dhe ulut e fëmija, shikoje në sy, ndjeje fëmijën të në, çfarë ka që nuk shkon me atë, mos u shqetëso fare për mjedisin për rreth, sepse mjedisi sot të është nëse nuk është, kurse fëmija jote është aty çdo ditë për ty dhe ti për atë, dhe pyete çfarë të bëri të ndihesh kështu, çfarë nuk shkoj mirë, si mund të ndihmoj, e kuptoj që ti je i lënduar, por çfarë mund të bëj unë tani për ty. Në Amerikë kanë disa teknika, sepse ne bazohemi shumë në modelin ndërkombëtare dhe në teknika që na duhen në punën tonë dhe shpeshherë u referojnë prindërve këto gjëra. Që si mund ta qetësosh fëmijën? Mund t'i thuash do të numërojmë deri në 10. Është dhe e bukur, është dhe aktive dhe fëmijën e shkëput pa nga gjendja emocionale dhe e mëson që të kontrollojë. Nëse ai numëron me ngadalë 1, 2, 3 deri në 10, ai fillon të më ketë një formarje më të ngadalësuar dhe fillon se është duke menduar njëkohësisht. Po, dhe kështu është një mënyrë qetësimi. Nëse ne si prindër, të gjithë prindrit kanë mënyra të mira dhe të shëndetshme qetësimi, nuk e zgjidhni. Nëse një prind përplas derën. Po. Godet, bërtet. Pa dyshim që fëmija do ta bëjë këtë gjë. Sigurisht. Nëse një prind çuditet, nuk është as pak për të çuditur, por është këtu, do të thënë është momenti pikërisht të ndaloj edhe të kuptoj çfarë po bëj unë me sjelljen time, çfarë modeli po jap unë fëmijës tim si prind, si i rritur, si i përgjegjshëm, sepse prindërimi është shumë i rëndësishëm. Dhe pikërisht ndonjëherë prindrit e harrojnë dhe thonë është i vogël fëmija, s'ka gjë do t'ja them më vonë ose ka koplot, por koha ecën shumë shpejt. Dhe ne si psikolog e dim shumë mirë dhe besoj tani e gjej dhe në shumë profesionet e tjera që i kushtojnë rëndësi pjesës e prindërimit edhe në shumë prindër, dhe nga lindja deri në 5 vjeç është momenti më i mirë se si ne ta modelojmë fëmijën tonë me tipare të shëndetshme. Ndërkohë po shikoja një studim po i bër në Amerikë, që kishte dy variante edukimit të fëmijëve. Që nëse fëmia do të qante në vendin ku kishte shkuar me prindrit, që qoftë ky market ose qoftë park, edhe prindi shtrihej po si fëmia dhe qanin të dy bashkë. Dhe në formë edhe loje është ndërruar më pas, dhe pjesa tjetër ishte që lireni të qaj. Ajo, kur ju e vini re që ajo është një tek, lereni të qaj dhe ajo do e kuptoj që është një tek. Por mos ja plotësoni tekën sepse herë tjetër do ta bëj dy fish më shumë me ju. Por është një lloj frike sepse kam dëgjuar që thon po i lë shumë të qaj, meket, mbytet, kanë frikë mos i ndodhë gjë, asnjë gjë nuk ndodh. Pjesë manipulimi. Është pjesë manipulimi dhe ndoshta edhe të llastimit. Më vonë, sepse ndodh që kur një na mësoni në e gjotë, adim. Ne si e vesh jemi. Unë personalisht kam shumë shumë e friksuar, kur shumë e vogël vajza ime, ndote që mund të meke, dhe dhe sa e kuptova që e konsultuar pa tjetër me mjek, më thanë që është totalisht pjesë e manipulimit dhe zgjuarësi se një fëmije, që e di shumë mirë që nëse dhe bëj këtë gjë, do marrin se që dëshiron. Okej. Sepse do marrë atë që dëshiron kur prindi ja plotëson, është shumë shpejt dhe pa e kuptuar fëmijën. Po prandaj vajta ona ti si ja plotëson. Ka prindër që mund të jenë duke bisetuar me dikë edhe fëmija po i kërkon diçka. Edhe prindi nga nxitimi që mos të humbasi bisedën ose sepse edhe si i rritur ka impenjimet e tij,
dhe interesat e ti individual në këtë rast dhe mund t'i zgjasë diçka shumë shpejt. Mm-hmm. Kjo është një mënyrë llastimi. Po. Mm-hmm. Sepse ti fëmia në këtë mënyrë i mëson diçka të pashëndetshme dhe mëson ai pastaj do ta përdori gjithmonë. Shkon në librat edukativ të fëmijëve, 2 deri në 3 në dijenin time, janë edhe pjesë të edukimit që nëse dy të rritur janë duke biseduar, ti nuk duhet të ndërpresësh automatikisht ata nëse s'ke një gjë urgjente, domethënë, nëse s'ke nevojë personale, nëse s'do të shkosh në tualet, nëse s'ta hahet bukë ose s'të pijet ujë, ose ndërprij mamin ose babin, por është duke folur me një të rritur. Dhe duket sikur këto janë shumë herët për t'u edukuar, por janë pjesë e edukatës ndoshta të fëmijëve që i marrin. Patjetër. Sepse gradualisht fëmia edukohet. Pa. Edhe janë pikërisht këto komponent, komunikimi, ndërveprimi që është shumë të rëndësishëm pastaj në sjelljen e mëvonshme të një fëmije. Për sa i përket studimeve, ka pafund studime që i mëshojnë sjelljes e fëmijëve, edukimit të fëmijëve, sepse janë shumë të rëndësishme. Neve shumë rendim pas gjërave që i konsiderojmë rëndësi dhe janë, sepse kështu është vetjeta. Rutina. Është rutina, por është shumë e rëndësishme që t'i kushtojmë rëndësi mirë rritjes. Jo vetim t'i rrisim fëmijë dhe t'i plotësojmë këto nevojat bazike të ushqyerjes, të kujdesit, të çuarit në një kurs ndoshta, dhe mendojmë sikur po e kemi plotësuar se çojmë në një apo në dy kurse, por fëmia duhet të përmbushet emocionalisht. Të dihet më të bësh bisedën pas shkollës, kopshtit, çerdhes me fëmijën, për të thënë që edhe çfarë ka kaluar keq dhe çfarë ka kaluar mirë. Shumë e rëndësishme, sepse fëmia ka kaluar një ditë tepër të gjatë aty, ka konsumuar biseda me shokët, ka ndërvepruar, ndoshta në ndonjë moment mund të jetë gëzuar, por edhe mund të jetë lënduar. Ndoshta edukatoria i ka folur pak ndryshe nga arret e tjera, ose nuk i ka vendosur atë yllin të dora ose atë zemrën, edhe ai ndoshta e ka përjetuar, sepse përjetimi i fëmijëve është shumë i bukur, edhe sa më shumë të diskutojmë me fëmijët, aq më botë e bukur futemi dhe e kuptojnë sa e rëndësishme është të kujdesesh dhe të bizetosh me një fëmijë. Prindit i këshilloj vazhdimisht, ecme fëmijën për dorë, duke e dëgjuar fëmijën, duke e ndjerë, ndoshta duke e përkëdhelur disi, ka nevojë për atë përshafimin e ngrohtë, pas një dite të gjatë në kopësht, ka nevojë kur ne vëmë në shtratë në gjumë, prindi, ti këndoj diçka, ti lexoj një prall, ti tregoj diçka nga si ka kaluar apo si edhe vet prindi është ndjerë, sepse edhe fëmia ka nevojë të di çfarë ka bërë prindi gjatë ditës që nuk ka qenë me të mungesën e tij. Është shumë e rëndësishme që fëmia ta di çfarë prindi po bën, si e ka kaluar ditën, në një farë mënyrë të jetë i shpjeguar pse prindi nuk është me të. Qoftë në momentin kur është në kopë shtërte, po ka edhe fëmijë që rriten nga gjyshër ose nga kujdestar të tjerë, pikërisht, kjo është shumë e rëndësishme. Fëmijën ta shpjegojmë, ti flasim, dhe mbi të gjitha ta dëgjojmë. Fëmija duhet dëgjuar. Fantastik. Faleminderit shumë. Sa gjëra që janë. Shumë gjëra mësuam, ne të paktën me këtej partia këtej. Jemi më të përgatitur. Është shumë e rëndësishme që për në statusin të cilit jeni ju, në momentin që bëhesh prind, duhet t'jesh i përgatitur. Edhe ka kurse, mund të, edhe vetë në mënyrë individuale mund të lexosh dhe të përgatitesh, sepse është shumë e rëndësishme për vetë njeriu në rritur që bëhet prind, po mbi të gjitha për fëmijën, i cili është pa mbrojtur dhe është gjithmonë edhe diçka të fundit në varësi të sjelljes së prindit. Dëgjoj shpesh nga prindër të ndryshëm që thonë, unë vetëm një fëmijë kam. Do i plotësoj çfarë doj ai, do e çoj ku të doj ai, çfarë nuk kam pasur vetë, do ja plotësoj të gjitha. Nuk më intereson fare çfarë thon psikologët, çfarë thon librat, unë këtë kam dhe ai është zemra babit, do i ketë të gjitha. E di çfarë u thua këtyre prindërve? Shumë numër të madh të prindërve që kërkojnë këshillim, pikërisht se kanë pasur këtë mendësi më përpara. Dhe do ju them që prindërit, kujdes. Kujdesuni pak për veten, çfarë po ndodh me ju. Përse doni t'ja plotësoni gjithë fëmijës. Mos është momenti të ndërgjegjësoni me veten dhe të kuptoni çfarë mungon tek ju, sepse një prind i paplotësuar. Mos ta famërisë se kanë pasur vetëm ta shënojnë të fëmijës. Një prind i paplotësuar nuk mund të mbingarkojë dhe mund të ekzagjerojë dëshirat e fëmijës, sepse do ta dëmtojë shumë. Edhe kjo këtë gjë e kuptoj çdo ditë në punën klinike të vazhdueshme dhe këta prindër duket sikur japin gjithë botën fëmijës. Por vjen një moment që nuk kanë më asgjë në kontroll te fëmia e tyre dhe fëmia është në një kaos total. Fantastike, Anora, faleminderit shumë që ishe. Shumë kënaqësi, Anora. Sërish se na fut në një botë tjetër. Unë të dëgjoj më shumë vëmendje se më intereson edhe jam pothuajse në të njëjtën linjë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë dhe ju. Kënaqësi gjithmonë. Kënaqësi të jemi. Ikim publicitet. Vem pas pak.
thëmë, o, e u që dojnë. Se pa bërim shqiponje, me që jemi plan dysh. Jemi rikëthyr, jemi rikëthyr, dhe jemi kështu super të abitur për momentin, sepse në studio në është bashkuar Seldjan Cani, cili është kampion bodybuilding. Cani, më falj. Edhe aktualisht në javën e tij të 17 pa sheqer. Mirë mëgjes, mirë se erdhe dhe... Mirë mëgjesi, mirë se erdhe. Mirë se erdhe dhe në të kusë sekretin. Ne jemi si përshikëm si jashtë oktorë. Po përzoni jemi shumë, vetëm pyetje. Zishtë, si mund të rish ka shjavë pa sheqerë? Qëfar të bërë? Thjeshtë, ke një objektiv dhe i futesh asaj gjës. Cili është objektiv? Objektivi është që ta qosh vete në një nivel tjetër, të dalim një skenë bodybuilding dhe që të dalësh në skenë ka pak punë. Pra je duke u përgatitur për garën që të pret? Po. Apo jo? Ja, të shtunën e kaluar isha në një garë, dola mirë, tani për dy javë duhet të qojmë vete në fund, ta qojmë një nivel tjetër dhe jemi prapë në dietë. Kjo dieta normalisht e shoqëruar me një stërvitje pa tjetër. Sa orë stërvitesh ti? Diku tek një orë çerek, jo më shumë, plus shoqëruar nga kardio, që varion diku në ditët e stërvitjes bëj diku te 30 minuta, ndërsa ditët pushim shkon diku te një orë. Dhe çfarë konsumon ti gjatë kësaj periudhe, që jeni para përgatitje për... Dieta përmban një protein të lartë. Sa vezë për shembull? Sa mi? Në mëngjes diku te 450 gram të bardhë veze, që i bi diku te 13-15 varet nga madhësia e vezës. Pastaj 13, më fal, edhe një herë 13 të bardha veze. Po pra, 13-14. Më mat pak temperaturën dhe i të lutem. Pastaj kemi oriz, fileto, kemi mish të kuq, peshkun edhe shoqëruar edhe nga proteina pudër. Selian, çfarë ndodh nëse një nga këto javët që ti je në dietën pa sheqer? Haj çokoladë. Su bënami, do thosh. Po e ha, po e ha alternativë me... Jo, më jo, një çokoladë me plot sheqer, çfarë ndodhë? Shiko, pse jo, një herë. Ndikon te rezultati, po ta shikosh atë foton aty, aty të bi dritë aty në skenë. Dhe aty dalin gjithë palarat. Po për një çokoladë? Për një çokoladë. Po puna është, po e prishe me një çokoladë, do të shtyt shkosh. Po se mos ta hash të dytën. Po, se mos të ta hash të vaktin e shëndetshëm, po t'ja futesh me një burger. A tundohesh gjatë këtij regjimi të rrept? Ka ndodhur se momente që tundohesh, por je disiplinuar, ke një qëllim dhe do të çosh deri. Çfarë bën nëse je ulur në tavolinë me njerëz që janë zhytur në ëmbëlsira? Pi ujë, edhe kaq. Bravo. Sa thjeshtë ka shumë durim, po është disiplina. Patjetër. Po ka shumë mënyra që mund t'i zvendçosh të gjitha këto ushqimet. Çfarë mënyra e përdor ti për të zvendçuar sheqerin, për shembull, gjatë këtyre javë? Për të përdorur kafen, përdor sheqerin diabetik. Gjatë ditës mund të konsumosh pijet me zero sheqer, që janë këto Cola Zero, Fanta Zero, nuk kanë asnjë problem. Po ato kanë sheqer. Nuk ndikojnë te rezultati, kanë zero sheqer. Në konsumimin e mjaltit? Për momentin jo, nuk na duhet, se varet te dieta, domethënë se çfarë. Por ata arabis përmbajnë, kanë një përmbajtje sheqeri natyral. Por neve nuk na duhen, prapë. Domethënë varet, dieta është gjithmonë e personalizuar për qëllimin që ke. Po në përditshmëri, në moment që nuk jam në garë, përpiqem që ta menaxhoj këtë pjesën, t'i heq gjithë sheqerin e shtuar industrial dhe përdor sheqerin natyral të frutave të... Përse i përket dietës tënde, e bën vetë dietën tënde? Apo ke një person i cili punon edhe për metabolizmin tënd? Edhe pse ti je trajner, të duhet një trajner për të dalë në skenë, sepse vetë nuk mund të marrësh dot vendime për veten, duke qenë se nuk je në një gjendje normale. Po pse? Supozohet që ti trupin tënd ta njohësh shumë herë më mirë se dikush tjetër. Ti komunikon me trajnerin, po ai të shikon nga jashtë me gjakftotësi. Ti shkon në pasqyrë, shikon veten, të pëlqen sot. Shkon pas një pampi në stërvitje, të pëlqen dhe thuaj me dietën okay. Por ti të bie ky pampi, e shikon veten një pasqyrë tjetër s'të pëlqen më. Do shkosh në kuzhinë, do shtosh diçka, do heqësh diçka nga dieta dhe e humbe pastaj. Cila është pesha më e madhe që ke rrëzuar nga trupi jot ose që ke marr? Në sezon mase kam shtu, do me thënë këto, unë kërë kam njësë para 3 vitesh këtë, kam qenë dikute 80-82 kile, dhe për 3 vite kam shtu dikute 30 kile, që kam shku 108 vjetë në sezon mase, ndërsa tani jam diku në 95 kile. Kam rrezu për 4 muaj diku te 11-12 kile. Tani për herë të parë ke filluar të merresh me pjesën e bodybuilding në mënyrë profesionale para 3 viteve. 2 vite profesionale. 2 vite në. Po si të ka nisur ky si pasion? Shko, unë thjesht ike në palestër dhe një ditë të lindi si pasion. Ja, dikush në shok duhet jetë bosë bebe. Që i vogël kam qenë futbollist, kam luajtur goxha vite, kam qenë shumë aktiv.
Dhe kur erdha në Tiranë pastaj që bëra universitetin e sporteve, masterin si trainer fitnessi. Po. Edhe lash futbollin e përjetova pak edhe më desh diçka. Do të thotë apo? Jo, thjesht kisha shkollën, oraret të çrregullta, okay. Nuk e ndoqja dot, edhe pak e vështirë ambientimi. Po. Edhe më desh diçka që të isha aktiv sepse un jam dua që të jem aktiv. Dhe gjeta veten te palestra, duke edhe parë dhe mësimet, lëndët çka kishte te shkolla. Ndërkohë çfarë të ndërhoqe më shumë tek palestra, krijimi i muskujve, i trupit perfekt. Po, edhe më pëlqente domethënë sepse është më pëlqen ta sfidoj veten. Po, ti të numërohen muskujt aty, nuk e di ka një lloj prerje. Është kur arrin që të heqësh gjithë yndyrën nga trupi, dalin muskujt të definuar, e po, thash edhe është gati gjendje skene, këtu duhet jem 3-4 ditë para gares. Wow, wow, wow. Ty ndalojmë dhe ujin pastaj një ditë para. Dhe... Edhe ujin? Po, vetëm... Sa të trish papiroj? Po, 12-24, varet. 24 orë, po. 12 ose 24? Diçka e tillë, po. Është e menaxhueshme? Po, është e menaxhueshme. Kur punon 7-8 muaj para të garen, ajo 12 orë është gjëja më e vogël që mund të bësh. E them në sensin që nuk është se ke të jap një lloj tundimi. Ja, ja, nuk ke. Jo, nuk ka dalësh. Për shembull ne që nuk e ndiejm këtë lloj përgjegjësie dhe këtë lloj discipline, një moment e marrim atë gotë në ujë të na pjetuaj. Po. Nuk funksionon ashtu. Të vjen fare natyrshëm për shembull. Je shumë i përfshirë te kjo gjë. Bodybuilding është ti jetosh 24 orë të ditës me këtë gjë. Nuk është çat puna ta shtëpis. Ata të shtëpis kur ikim me pushim. Kur ikim me pushime ata vejnë durr në kokë. Sa ata gatuin veç, han veç dreka darka. 14 vezë ne. Jo, vetëm kur më shikojnë me peshore që peshoj çdo gjë i ze koka. Tani, në periudhë jetës tënde është gjatë gjithë vitit që ti je me një peshore? Na shpjego pak këtë pjesë. 4 muaj të vitit është 100%. Po, dhe sezonin e masës përpiqesh që ta bësh me peshore sepse është shumë e rëndësishme. Nëse ti nuk ndërton muskuj në sezon masë, nuk e ça definon. Dhe nuk përmirësohesh. Dhe ke edhe periudhën e pushimit mas garës që pa. Në sezonin e masës çfarë lloj dietash mban ose le të themi çfarë lloj regjimi ushqimor? Dietat janë më të larta në kalorazh, mbi zotrojnë karbohidratet, pasojnë nga proteina dhe yndyra në fund, ndërsa në fazën e definimit ndrojnë këto, proteina duhet të jenë shumë më të larta që të ruash sa më shumë masë muskulare. Ruan një lloj balance të këtyre. Patjetër, çdo gjë për llogaritur. Për llogaritur, por ndërkohë festa. Kur bëhet FaceTime madhe e abuzimit me ushqimet me çdo lloj masgarës flas. Masgare, po do kemi një menaxhim të mirë që të marrim disa kile, jo shumë. Mund ta hash të duash? Mund ta hash të duash absolutisht, si po. Ka ndodhur me ty një rast për shkak që ke qenë, si thuhet në jargon, babzitur për të thënë. Vjet mbas gare kisha një mungesë menaxhimi dhe ka marr 13 kg për 2 ditë. Për 2 ditë? Për 2 ditë 13 kg. Po. Më fal, çfarë ke ngrënë ato 2 ditë? Jo, ti aty pa dorë. Jo, po është kjo tjetër, do të bër kjo pyetje gjatë 2 ditëve, ndalove 1 minutë të ngrënë. Pra, kjo është pyetja. Haja më dhinte stomaku, prisja treteshe, haja pra. Shumë e pashëndesme, thjesht e pash veten në pasqyrë, kisha marr shumë, ja dhash një kështu pap, fillova të gatuj prap, i hoqja prap sa kile dhe për sa i heq pastaj, është e lehtë njësoj ti heqësh? Pesha që merret në kohë të shkurtër hiqet më shpejt. Kështu që i lirova diku tek 6-7 kile shumë shpejt, pastaj pjesa që nuk jam në përgatitje, un jam 85-90% shëndetshëm. Përpiqem të heq sheqerin të panevojshme gjatë ditës dhe përpiqem që 3-4 vakte në ditë të jenë të shëndetshme dhe cili ishte ushqimi i parë që ti konsumove pas garës? Për çfarë kishte shku mendja? Me zi ke prit ta konsumoje? Çokolata. Çokolata. Ta më dhe se kisha shumë pa. Po këtë vit ja, njalt. Prapi shëndetshëm. E kemi ndruar. Po. Kemi ndryshuar. Ndërkohë ke vënë re, ke vënë re që të rinë për shumë janë të apasionuar për ta marrë këtë si disiplinë dhe për të jetuar me këtë disiplinë. Mm-hmm. Ishte se ti thua, me këtë o duhet jetosh gjithkohës, me këtë disiplinë për bodybuilding ose s'duhet të jetosh me këtë lloj gjëje, thjesht do të bësh palese për shefin tënd. Po, do me thënë varet, bodybuilding është kalon në sport edhe duhet të ndash, po e rëndësishme është një që palestra të jenë plot, parqet të jenë plot, njerëzit lëvizin të jenë aktiv. Kam parë një lloj rritje, edhe po, të djemve që jo vetëm merren me palestër, por që do orientohen te sporti. Ndihet edhe në palestër, janë palestrat më plot, është gjë shumë e mirë që njerëzit jenë aktiv. Po. Thjesht
t'i japin pak më fort, mos ta kthejnë palestrën në diçka komerciale, të shkojnë sa për ato fotot e Instagramit, sepse duam që të shofim dhe djerës palestrë, duam të shofim edhe njerës që stërviten fort, motivojnë njëri tjetrin, jo vetëm njerës që zën pajisjet edhe... Ishte i mesazh kë. Zën pajisjet edhe shruaj në WhatsApp gjatë ruas të jam, ja, po marrë të 1 kg, ndërkohë 14 e njëra do. Edhe progresi është, janë matë 1 kg që në gjithë muajt, dhe nuk dërshpen kur. E ndërkohë, Seldian, për garen që të pretë, ditën e shtunë, dhe? Po, ditën e shtunë. Për qëfar gare bëhet fjallë dhe qëfar sunon ti personalisht, qëfar arritje të duhet? Êshtë një gare MPC-e, është shumë gare fort, është gare worldwide, është nga garus nga gjithë vendet, po më një është gare hapur. Unë pretendoj që të nxjerë një version shumë më të mirë të vetes, qofse vjetë edhe se kjo garë, dhe këto dy javë dhe janë shumë të forta, shumë të forta se sa përgatitje parë, edhe është një tip testi. Sa orë do jesh palestër, ose sa orë do jesh në shpi? Me fort është bërë dieta, se sa stërvitja, sepse të stërvitja është diçka që ti nuk mund të bësh më shumë se sa ka programi. Sa e ka programi? Programi ka diku te 1 orë çerek. 1 orë? Stërvitja me pesha dhe kardio diku tek, për momentin kam diku tek 50 minuta, 30 me intensitet të ullët dhe 20 me intensitet lartë. Kur kam filluar të marrë dhe unë vesh nga palestra dhe unë pjekë. Jemi bërë qasë kemi digjuar, i kemi digjuar të gjitha mënyra. Qoftë ato të gabuara, qoftë ato të cakta. Ka shumë mënyra se si dilet në skena, apo se si mund të stërvitesh, nuk ka mënyra të gabuara, me afton që se cilit... Po ju keni prezentim ato, keni prezentim të investimit tuaj që keni bërë. Pa tjetër, pa tjetër. Pra ndaj e përjeton dhe jeni e shumë të përfshirë. Pa tjetër, edhe kur... Se ne jemi të çuditur, se mund të shkojmë në palestër, shumë dakord. Por për rutinën tonë ditore, për një lloj kulture, le të themi, për të mbajtur shëndetin në vendin e duhur. Por të shikosh ju, pastaj jeni në tjetër dimension. Ne investojmë në këtë mënyrë, stërvitemi në këtë mënyrë, po njerëzit e ngatrojnë këtë gjën, edhe shpesh e ngatrojnë, unë nuk du të bëshkojnë bodybuilding, unë nuk du... Se cili ka atë fundin e vetë në stërvitje. Ti ke fundin tënë, sepse njerëzit nuk bëj fort unë, sepse nuk do bëj bodybuilding. Ti ke fundin tënë, ti do të aqosh fundin tënë të shtanga jote me aqë sa bën ti. Qopse ti bën 60 kg shtangë, bëtë bësh me atë 60 kg që po të azem 8 dërën 12 për stërvitje, dërsa ti s'mundesh më. Fundi jo të shky. Unë e kam fundin me një pesh tjetër. Sa e këti? Unë kam që dërë 180 kg shtangë. Dikush e ka fundin diku tjetër, po gjithë duhet të shkojnë fund. E kupton? Deri ku e kanë limitin e vetë. Deri ku e kanë limitin e vetë, duhet ta testojnë veten. As nuk vritesh, as nuk lodhesh, as nuk do të bëhet krau mas, nuk do bësh asgjë. Ndërkohë, thjesht progresi duhet të vazhdosh këtë jetesën kështu, se ka aty jashtë nuk ke njerëz, jo, pa ditur statusin tënd, që mund të ketë ndonjë vajzë që është në krau tënd, për shembull të suporton. Tani mu në sporti shpresoj që të më ndjeki gjithë jetën, se realisht e gjej vetën aty, edhe unë jam përgjithsish 5 dit e gjysëm në palesën nga ora 6 dhe 11 e gjysë natës. Oho! Tani, nëse ajo nuk do të ketë sportin. Shumë e keqe kjo, do të gjesh që është në punë më zbire. Njërë ajo nuk do të ketë sportin, do të mësosh ti të ketë shef, apo do heqës dorë për dashuri? Tani, kjo është me të njitur. Kësë është me qështje energjie. Për e arrejnë në dashuri, pra. Qështje zamë kjo. Do të mësosh ti atë që të bëj palesër dhe të kuptoj të dojë disipline? Pa tjetër, pa pëtejo, pa tjetër. Zdo njeri duhet jetë si stërvitur, duhet jetë i stërvitur, duhet jetë aktiv. Faq, Seldian. Tani. Faq, shumë pa. Shumë e vështë. Do të marrës palesër edhe normalisht, do të thua në ora 6 dhe në ora 11, unë këtu t'i atë. Ti di ullu atë. Ose gjejë që tjetë në shtunën mërë dite. Të shtunën part-time punojmë dhe të djela është familjare. Po shumë mirë. Familjare, po ti me djetën tënde. Po, tënde. 4 mujë në vit, po. 4 mujë në vit, po. Në restorant me peshore. Me tasa. Po, me tasa. Po, ajo 4 mujë të bëjë si të bëjë. 4 mujë do duroj që a do për. Fantastik, dhe patë që vetëm sukses. Shumë falem dhe. Falem dhe. Falem dhe shumë, Seldian. Po vëmë në këtë siklet këtë herë që nga bërës të muskuj këtë para, këshu. Po dhe i bëjmë, s'ka përme. Edhe i bën. Po, në bluzë dhe heshur, bora, si thua. Po, e kemi halin e audiencës që kemi pak... S'ka gjëmi, është sport. S'ka gjë, dhe gjë pak. Vetëm përvishë të pak do më në maksimumi. Seldian ishte gati, bora. Wow, wow, wow. Jamë s'ka gjë.
Ja, po jo, mund të çojësh edhe ndonjë muskuj barku, ndonjë gjë kështu, po. Po. Po pse jo? Po pse jo? Po. Pu. Ajo është. Wow, wow, e, atë të tregove tharin, ha? Po, kjo është për momentin nuk ka. Ja, do të tregosh edhe njëherë se nuk të pan. Po. Nuk të pan mirë. Ja. Për momentin nuk ka farë aty. Jo, nuk ka as. Ti pësh komplet pianurat e fundit për t'u hequr. Proces kohë, për 2 javë do jetë shumë e thatë dhe të cip komplet. Si do? Se lere si në jera vajzës të pika të ui. Falimderi që ishe me ne sot. Falimderi që ndja. Si edhe në qikuj për ominë. Dhe me shumë kënaj si dobi. Kënaj si edhe për ne. Shumë suksese. Nuk e dikim pas një kolaps me të ftuarit. Na ka nisë kjo java 30 kemi pas për 2 ditë. Dhe imaginoj pak që kemi të shtunat të rëndësishme, të shtun kampionati që kemi të rëndësishme, të shtun dhe kemi të rëndësishme për Franceskën se zbulon në gjinin e bebit, që këshu jemi. Kështë dy të dalë. Të shtun dhe imaginoj. Po, ju pas pak do të kemi mundësin të shikoni në një tjetër dimension, një gazetare, pasionin për kuzhinën e Ema Krista Jovanit, vetëm pas reklamave. Bashkë do shihemi nesër pas që një ditë të bukur. Pafshim. Mirupafshim. Mirë mëngjesi, teleshikues të dashur të zgjedhur me MCL. Jo vetëm zonjave, po edhe zotrinve që kanë shumë qejf gatimin, mirë se erdhët në shtëpinë time. Sot do të gatuaj atë pjatën time të preferuar, që unë bëj me shumë dashuri dhe me shumë zemër, është peshkoc në tavë. Këtu mbrapa un kam edhe ingredientët, të cilët do ju ndihmoj t'jau duke ja shpjeguar se cilët janë, duke filluar nga peshku kops, disa patate, një karrot, 6 thelpinj hudra, një qep të bardhë, gjyqet e dafin dhe pak limon. Normalisht kripa, piperi apo përbërës të tjerë që do të shtojmë shijen peshku, do ja shpjegoj pak më vonë cilat janë, por si fillim le të fillojmë të gatuajmë këtë gjë. Kaq të mrekullueshme që është peshku kops me vlera shumë të mira ushqyese për një shëndet të mirë të zemrës, por edhe të gjithë trupit tonë. Normalisht peshku është lart dhe pastruar, siç edhe shikoni. Dhe tani do duhet të hap pak vend sepse duhet të bëjmë tavën gati për ta bërë pjesën e peshkut. Unë gjithmonë përdor vaj në ujërit, e kam shumë qef. Nuk po ja tregoj shishën se e kam si gjysmë shqiptarëve. Jo të vaj të ujërit, domethënë. Dhe gjithmonë me duar spërkas të gjithë tavën. Që mos kanë gjithë si peshku. Shëndia. Shumë të kishim përdojë letrën e kuzhinës, që është për pjesën e mos në gjithje se peshkut, por nuk e preferoj. Më pëlqen kër peshku bëhet ashtu kërtëse dhe shumë, shumë i mirë. Tani, neve do presim pak në feta qepën, e cila do duhet për të mbushur peshku. Ah, që argatimi do dali kë, se po bëhet me dashuri. Një kokër qep mesatar është më se normale për dy peshq mesatar. Atëherë, fillojmë duke vendosur qepën në brëndësi të peshkut. Dhe gjithashtu do vendosim edhe thelpin të hudrës. Gjithmonë të prerë për gjysëm. Normalisht dhe bëjmë edhe 2 feta limone që janë shumë, por shumë të nevojshme, sidomos kur gatuhet peshku. Japi një shije shumë të mirë dhe eliminon edhe pjesën e erave. Duhet të kujdesemi normalisht që përthamat mos të jenë pjesë dhe i vendosim. Kjo është pjesa e mbushjes
Ndërko, jashtë në tav, do vendosim pak patate dhe vetëm një karot. I vendos vetëm një karot gjithmonë, sepse peshku ëmbëlsohet nga karota. O shumë ëmbël, edhe i ndryshon shijen. Është diçka që nuk do shumë kohë të bëhet dhe është shumë e shijshme dhe me vlera shumë, shumë të mirë. Ushqimore, gjithmonë. Që është për të rritur, për fëmijë, për këdo. Dhe që ta dini juve, unë kse pjatës e kam vënë emrin Tezoro. Pse do thoni ju? Çdo pjatë kam qef si vendos emrin e një personi familjes dhe një personi që e ka qef si pjatë ose që përngjason me atë që po gatuhet. Dhe kur gjeja shumë e mirë, është realisht e saj. Pjesa që i pësion e mbeti, pak më përpara, pritet sërisht në feta, po e ndajmë edhe për gjysëm, dhe hedhim në tavë, sepse nuk u zhjen, asgjë nuk lihet kot. Apo e kam kamin. Dhe ko që me tavën kemi mbaruar, e që do bëjmë tani është pjesën e mbetur të limonet ja shtrydhim dhe bëjmë lëng mbi peshkun. Atëherë, siç po thonim, ajo që unë gjithmonë vendos tek peshku edhe për t'i neutralizuar pak aroma dhe shijen është një gotë verë gatimi dhe një gotë ujë që ndihmon dhe për pjekjen e mirë, por gjithashtu i jep edhe shumë shije. Normalisht kripën dhe piperi, që do ja shtojmë tani. Kripa e kuqe është gjithmonë më e mirë sepse sipas specialistëve nuk na dëmton shëndetin, megjithatë kripa është e dëmshme, nuk duhet konsumuar shumë. Dhe pak piper të zi, që normalisht shijen e bën akoma dhe më të mirë. Do thoni ju, pse zgjo dhe peshkun? Unë peshkun e kam shumë shumë qef. Dhe historia me peshkun ka nisur e këndshme, e lezetshme. Se kam pasur shumë qef para të kohësh. Kur kam takuar një shef guzhine para shumë vitesh, më shpjegoj se për post faktit se sa vlera u shqyset mjëra kishte peshku, më shpjegoj një mënyrë shumë të këndshme dhe çuditshme gatimi, ndoshta do ja them një herë tjetër, se është sekret profesional, dhe që atëherë u fillova të dashuroj këtë pjatë që e bëj. Dhe, si them, ja ka marrë dorën mirë. Dhe nuk ka gjë më të bukur, mendoj unë, kur e ke pasion guzhinën, dhe pse je në shtëpi. Edhe pse mund t'jesh duke bërë një punë tjetër të çfarë do lloj fushë, gatimi është shumë i mirë. Po ta bësh dhe po ta kesh dashuri. Dhe këtë peshkun tani do e fusim te furra. Mbasi ta fusim te furrë, do i përgatis dhe një sallatë shumë të shpejtë, që i shkon për shtat peshkut dhe besoj do shijojmë të gjithë pa pak. Ju nga ekrani, unë këtu në shtëpi. Tani këto dy bukurosha do i fusim në furrë. Unë e vendos gjithmonë poshtë në fillim. E vendosim në 220 gradë dhe mbas diku 20-25 minutash freka jonë është gati. Dhe do thonë ju që po bëjmë ne tani. Ne po presim njëherë që këto dy shokët tanë këtu të fillojnë të piqen, avësha bashkë gradualisht. Dhe ndërko, do në duhet të bëjmë një salatë që të shoqërojmë se nuk ka e peshku ashtu fat, le të themi. Një nga salatet e mia të preferuar dhe që normalisht e bëj shpesh edhe në shtëpi sepse ka shumë vlera ushqyese është salata me rukola. Dhe me këto gjërat e tjera këtu shumë të mira. Kjo është një sallatë jeshile marula, po gjysmën gjithmonë, se duke qenë se rukola është me sasi të madhe, nuk mund ta bëjmë ai shumë. Unë i hedh pak finok, i hedh pak nga repat roz, pak pomodorini, pak qep të njom, frutat e thata dhe këtë salcën që e bëj vetë. Ju do thoni pse ke bërë gati dhe unë nga të regova ato asortimentet. Vaj ulliri, njëllët, mustard, edhe pak limon. Bëjmë gjitha këto se janë logot në mes këto.
Kështu që nuk duhet t'i tregoj, duhet t'i mbajmë sekret. Edhe pse treqeriku janë kështu prodhim alla shqiptar që vendi, po s'ka që. Këtë neve e përdorim si dressing, që i thonë këta shefat e kuzhinës, dhe hedhim në fund fare që të mos i hedhim, vetëm vajnë dhe usullën tipikisht shqiptare që hedhim ne. Kështu që, unë do vazhdoj të vendos këtë pjesën e rukullës në tasin e salatës, një dorë është më se okej, se mos mendoni se nuk i kemi larë, është larë, pastruar, kapur fije, se do thoni pastaj, po kjo, si e bëri kështu. Edhe, normalisht dhe salatën marule, dhe presim në feta të holla. Gjë që ka më shumë qëmë nga salata marule është sikur është ujë, po pak më i ngurtësuar. Është shumë e mirë dhe shumë e shijshme. Dhe ka një gjë, shpeshherë dëgjoj njerëzit që thonë, "O, po pse në salatë do hajun?" Sidomos këta që mundohen mbajnë çik dietë. E dini ju që vlerat kalorike të salatës janë 1:1, le të themi kështu, me mishin e kuq që ne shpeshherë hajmë, por duhet të dini të hidhni ingredientet të duhur dhe përbërësit e duhur. Që do thotë, një salatë jeshile, një salatë rukola, një salatë marule apo një salatë e përfshirë, gjitha këto gjërat mix bashk, duke një shtuar edhe produktet e tjera, si shumë momentin, unë po bëjë për shumë finokun, që është shumë i mirë për pjesën e stomaku, tretjes, zorve, nëse të shtoni dhe frutat e thata që kanë një vlerë kalorike shumë të lartë, nëse të shtoni domaten që ka dhe vitamin C, njësë si që mund të ketë limoni, bilet ka më shumë, nëse të shtoni dhe repat që normalisht janë shumë të mirë, zëre se ju keni ngrënë të njëjtin vakt që mund të hani, nuk e di, me mishin e kuq, ndoshta, që duhet të thënë, ai mishi kuq duhet eliminuar pak sa nga përditshmëria jonë. Ja u them këtë nga historia personale ime. Ngjyra e tepërta në gjak, fillimi i një lodhje edhe pse në moshë të re. Dëshira për mos u aspozuar nga krevati ndonjëherë. Janë si pasoj, jo vetëm e asaj qëfar neve bëjmë për ditë, por janë dhe si pasoj asaj qëfar ne hamë. Është fikse ajo shpreja, ne jemi qëfar hamë. Dhe prendaj, është mirë, kur neve kushtojmë rëndësi gjërave që duhet të bëjmë në përditshmërinë tonë, duke filluar nga ajo qëfar ne konsumojmë. Gjithçka qëfar ne konsumojmë, në trupin tonë reagon në një formë apo një tjetër. Kështu që më mirë të ushqehemi shëndetshëm dhe trupi jonë të japë vlera, dhe trupi jonë të filloj të punoj, dhe trupi jonë të filloj dhe të mendoj pozitivisht për vetën. Sepse gjithçka është në mendjen tonë dhe në atë çfarë ne japim trupit tonë. Kështu që pse mos i kushtojmë pak më shumë vëmendje, sa pim ato kafet pa fund, ato cigare pa fund, ku dëgjon. Jo po pim alkol. Konsumojmë gjëra të shëndetshme dhe duke konsumuar gjëra të shëndetshme, e kemi trupin mirë, e kemi organizmin mirë dhe mund t'i konsumojmë edhe pastaj edhe ato kafet, edhe ato gotën e berës, edhe, ku të gjonë, rakin që tipikisht shqiptarët pinë, ose birat pa fund. Kështu që i konsumojmë gjitha, konsumojmë dhe mishin, dhe gjithë shka. Dhe janë ca gjëre që detyrimisht njëri ju duhet i bëj. Por, mos i bëni kur ju vjen thika në fund fare, kur shkoni ke doktore, doktore thotë, kam qaj u bëj, po duhet ju jap ilaçe, se dietë nuk mbani dot për të gjonë. Për t'ulur ndyrnat, për t'ulur trigliceridet, kolesterolin, diabetin, edhe shumë gjëra të tjera. Ndërkohë unë preva pak bajamë, po pres pak arë, pak më përpara i hodha dhe kajsin e pjekur, frutën në patë, që janë një nga elementët më të mirë për ndyrnat e shëndetshme të trupit, jo se ne jemi në i gjitho lokë të mdhenjta, po me ajtë sa dim, me ajtë sa mundemi, dhe bëjmë për të ndarë kështu gjëra pozitive të njerëzit. Edhe disa ara braziliane që i quajnë këto. Sepse ja kam vënë emrin brazilian, nuk i marrë vesh se lidhi me Brazilin s'kan se janë të dobta. Ato janë edhe të çdoshur përgjithsisht. Më thënë, të mbush. Dhe, atëherë, pak fare krip. Nuk kemi nevojë të shtojmë vajin në ulirit apo uthullin e pjesës, sepse do i hedhim dressing. Që ka gjitha brenda.
dhe shumë e shishme. So, this is ready. Kjo është gati. Ndërkohë do presim edhe pak fare për peshkun. Normalisht me sallatën mbaruam punën, ndërkohë që bëm sallatën, po prisim që të bëj peshkun. Tani ne do ta havim pak për të parë nëse është bërë, nëse është gatuar mjaftueshëm. Siç e shikoni, peshku është bërë gati dhe është gati për t'u serviruar në pjatë. Të dy shokët tonë janë shumë të mirë. Ne po e nisim vetëm me njërin prej shokëve tanë. Po e nisim me këtë bukuroshën këtu. Dhe... E, gatimi ka dhe sakrifica. Voilà! Kjo është pjesa e peshkut dhe normalisht për pjesën e mbulimit të servirjes do jem patatet, karota dhe qepa. E thash pak më përpara, guzhinjerët më të mirë janë ata që bëjnë më shumë rrëmuj, siç bëj unë. Kjo është edhe pak justifikim për veten, por edhe e vërtetuar. Atëherë. Këto ishin dy propozimet e mia për sot. Le ta quajmë dy propozime, sepse faktikisht pjata kryesore ishte peshku, por e shoqëruar dhe me një sallatë shumë të mirë. Që sallatën mund ta hani edhe veçmas, jo detyrimisht me peshkun. Ju falenderoj shumë që ndoqët edhe shpresoj që çdo e mirë të jetë me familjet tuaja. Ishte kënaqësi që ndava këtë recetë me ju dhe jam shumë e lumtur nëse do të shihemi sërish. Ditë të mbarë.